E dhe këtë shtun, pa, pa tjetër të që do bëjmë humor, ndo bëjmë humor. Mimë gjesë, jemi bashkë, është ditër e weekend, kemi nisur sot, në këtë të shtun do t'jemi nesër. Më zuri makina ndalë. Më <gjohet> zuri makina, dhe jo vetë makina, më zuri i zori, e zuri kafeja, e zuri të gjitha. Kafejnë se kam bërë akoma, jam duke e përgatitur tani. Mm, ok, mire, <gjohet> e, sa, për, sa për të zgjuar pak në këtë ditë që nuk ka shi, po është shumë fëtot, ose është relativisht fëtot, me gjitha të ka kohën e vetë, do bëjt vetën dhe naturisht, <laughs> edhe një do bëjmë tonën, sot, deri në orën një më dhjetë, me të fëtuarit e... <laughs> Mirë, jo, jeble, themi në studio, <laughs> themi në studio, kemi i mikë personal, por dhe o vetëm dhe gjitha studiove prezent, presidenti Federatës Shqiptarët Futbolit, zoti Arman Duka, mirë më Mjë gjesë. Qarë perceptime është të nisesh nga dursi në këtë orë? Okej, okay, jo, jo ditë normalit, sepse realisht unë nuk, nuk pa e njësim që në shtapë nga dursi për Tiranë, kështu që më dukë si ishte gogja, gogja erët në në shtapë. Gogja erët? Do dhë dhë dhe ora dhe të du të dushon të orat dhe të një. Zagun ishtë destinacion ishtë e IBA, pas taj Tirana. Pa tjene, tira. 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 të dhe thosë dhjetë në Me gjitha të, do të bëjmë një bisetë kënçme dhe naturisht e, kuptohet jo tek futboli, sepse është i frustruar maksimalisht gjatë gjitha e kohë, po ju lodhi k të ka lodhur realisht Lodhje, lodhje, tamam. Shkjo, gjdo, gjdo vit për, për, për mua, dëmë thënë fund viti, okej, okay, normal, janë festa, janë këshlindit, janë, është vitëri, gjithë festojnë, dëmë festojnë që bashkë për familje time, për i më ndojë që jemi, jam një vit më, më, më i mathë, jam një vit më i plakur, shu që, e, më ndojë dhe se qëfar kam bërë dhe, jam i knahër, vit knahur. bas vidi jam i knahër Jam i knashur që arida, jam i përknashur që jam një vit një vjetër. Me gjitha dhe në, për, në përvojën time, ndoshta e, dhe të një rukëtimi, ju në misionin e drejtimit futbolit, unë në misionin mediatik si dhe shumë koleg, kam për shtypen që duhet jetë viti me ingarkuar, apo jo? Ja, në gjithë mandatin të uaj. Futbolistik, viti me, me ingarkuar futbolistik. Ka pasur në gjarje më shumë, ka pasur në gjarje publike, le temi më shumë, të cilat realisht shenj shumë, më lenë shenjë dhe të... E të lodhin. Edhe të lodhin. Lodhin shumë. Po, oh, gjithës si, edhe... edhe të knajhin, sepse të majnë motot, të majnë majnë në tonës, majnë punë, dhe realisht mund për uh, qenë kur kanë gjarë, kur punojnë, kur Me gjitha të nuk mund të ma mosh faktin kur, që të lodhi... Edhe kur kanë gjarë që duhet të zgjidhë ose jam pjesë i zgjidhjes. Dhe po Serbia të mërzit i përveç se t'lodhi? Më ka mërzit... Uh, <coughs> Ajo natë Serbina ka mërzit gjithë dhe, dhe me thëmë pra që ndodhi, por ndofta për Serbi nuk ishte një gjë ishte, ishte e rasishme, ishte pasyre asaj e ambjendit futbolistik serb. Aji është futbolistik serb, aji është At, ashtu e për tifozët sërbë futbolin, jo vetëm... Okej, okay, ndofta ka pas ca... E, ndofta më shumë exegjimi kundër Shqipëris, po ashtu e për dhe në kampionatin e vetë, një të kanë bërë kundër Italis, një të kundër Anglis, një tifozë francesë kundër Toluzës, ka vdegur, dëmë thënë, ato kan, kanë pasqyru vetën e Janë vetë. Kanë, kanë pasqyru vetë. vetën e vetë. Ne jemi mërzitur, dëmë thënë, sepse ishim përgatitur për të bërë një ndeshe futbolit, për të spektatorët tonë Me, me një ndeshje futboli, po s'kem se të mërzitemi për, për ato një gjarë shumë që i bëjnë ata, si kemi bërë ne. Me gjitha të, ata po mbaj mënd atë natë gjatë transmitimit nuk ishte ndodhur kur që e, kjo lidhet edhe me mërzitin, s'kishte ndodhur kur ku vetëm me një fjali, ju për Por, të reshikuesi të thatë, ju lutëm më mirë kuptomi, jam i shokuar më në mëmore, më më shiko, realisht kur more ti në telefon dhe isha, isha sa pak isha hypë në dogusë. E, për, për atë moment, më dukë si kur për ditë që nga një betej lufte, nuk e exageroj kër e them. Sepse sa po ekipi kështë e mbaru një kontrol me policijin, i sërëzgjatur, i shumtuar, mërzitur, për bëllisë të ishin mërzidur, dhe po dilnim për me hypë në dhe dhe një gazetar, më mëzore mikrofonin për një intervjës, i thash, e, ishte e arsirë, duke dalë nga stadiumi, pa një ofta i thash, ti e po, adhe më budalaj, i thash, ti i në shpi, që intervjës për mësu edhe unë njëse mi, a i siste vete, mi ishin 6-7 gazetar aty, kameraman, unë hypa në autobus, ta për po ne, ata ta më pësikur kështë njënë me i shesh beteja. Për po, ju thashtë s'keni ma ke? Jo thashtë s'keni. Që që morëm dhe ata, dikush me kamera, me vrap, dikush ke kamioni i, i uniformave sportive, dikush në autobus, dikush në një vetur, edhe unë që u lërgu nga i shesh beteja. Hypa në autobus dhe morët ju në telefon, nuk kisha fuqime. <laughs> <laughs> si që ishtë kisha fën, me zi prit dhe sepse nuk, nuk, nuk pa kam frik, aq që më tepër, një shqiptar që ka kaluar shumë gjëra, shqip, ne, ne, ne shqiptar kemi kaluar shumë gjëra për i peci, edhe gjatë të rejiste viteve, eksperiencët të ndryshme, nuk është se kisha vetëm frik për vetëm, për kisha përgjithësit madhe. Kjo kisha përgjithësit madhe me zi prisja që avionit nisej, dhe pasaj të ndodhë të që ndodhë, avionit u nisej, dhe pasaj Isha i gatë shumë për intervjist për disë mojë. Pasa <laughs> i mbri të mërninas. Me gjitha të gaboj unë, apo është perceptimi që edhe njerëzit u Fakt, të ullodhën. Në Fakt, këto janë procedurat, as, as ju as unë si ndryshojmë do të, as kusht tjetër, po u lodhën dhe ndoshta njerëzit të një e kanë kan fjetur mëndin president, që okej, okay, kjo histori unë bëllë, ne vesë në japin gjë, edhe i bëm maksimumin, po. Jo, ne, ne realisht kemi bërgjithë shka duhet në rrugë ligjore, në rrugë, si që parashikojnë regullat e, e futbolit. Dhe vazhdojmë të bëjmë, unë vazhdoj të kemë besim, nuk është se kam unë besimi që ne do të, këtë qështje do të afitojmë në, në, në arbitrajën sportiv. E, nuk, edhe një intervjit që bëm bashkë dhe me medjë dhe tjera, kur këtëva nga pasë vitimit a petit. Nuk me ndojë se është përsaktu se tre pikëshi për, për, për ekipin shqiptar dhe e, Nështë pun të afshe që edhe tre pikshin a duhet, por më shumë për të vendosur një gjithë të drejnë vend dhe më shumë për të, për të, për të marë gjithë se kush atës që meritan nga, nga, nga këta regula apo nga kjo lojë, sepse me atës gjithë shumë tua që ndodhin në, në Beograd. Dhe në dhënusit që hynë fush, ose viktimat penalizohet, kjo është shumë e padrejt dhe kjo është ajo që më motivon për të vazhdu dhe në fund dhe më bëndë besoj që duhet dhe fitojë në qofë se ne këtë qështje nuk e fitojmë edhe në arbitrash, me keqardi mund të them që drejtsia nuk e gziston. Nuk e gziston. Me gjitha të... sepse, ose, ose drejtsia nuk e gziston, ose hipokrizia është në maksimumin e mundshëm, sepse mua së më ka ndodhur të diskutoj me një gazetar, apo opinionist shqiptar, apo të huaj, kam pas kontakte me shumë media botërore që në thonë që s'kemi drejt në këtë qështje aty së bëhet fjallë për futbol. Kjo që ajo, aji rezultati, jo vetëm duhet ishtë në tavullim, por Serbia duhet ishte jashtë për një periut minimalisht 2 vjetë. Me një dhe një farë mënyre. Dhe duhet ishte jashtë jo për të ndimu Shqipërin, duhet ishte jashtë për të ndimu Serbin, sepse kjo vendim nuk e ndimon Serbinë, kjo vendim i e lenë futbolin Serb, peng atyre që e kanë aktualisht. Me gjitha të, uh, ju jeni një osi mirë i funksionimit në UEFA dhe jeta jeta funksionale e tje vazhdojnë gjithësis. Pa vendimeve e drejtsis. Oke, oke, pa tjetër që jeta vazhdojnë, futbolit vazhdojnë, UEFA vazhdojnë, ata komisionet kam thënë që në vendimin e disiplines ka qenë një loj kompromisi, një loj politike me vendimin. Balanca. Që, oke, okay, njeni t'i apë tre pik, tjetër t'i heqë tre pikë, të dy palet, do me thënë, e, në një loj mënyre duhet mbethen të knaqër, apo të pat knaqër mënyrë të barabart, edhe disa të mëdhej favorizohen. Po, jo ftesa, president, ju e zbardhë, ftesa për të riluaj të rëndeshjen. Qa ishte? Kur u bo, Aha. kur filloj aji... Apeli. Komisioni Apeli, sa për filloj mbledhja, serbet kërkuan 30 minuta përshim për të për nga kërkuar neve një kompromis. Kompromisi, dhe më ishte propozimi i tyre që ne, bashkarisht, i propozoj mu EFES të ndërpres në gjukimi dhe ne të riluaj më ndeshje pas spektatorën Beograd. Uhum. Uh, nuk, e, nuk e kemi pranuar këtë kompromis, nuk e kemi pranuar, i thash nuk në qofë si do lujmë Beograd, nuk e pëse duhet lujmë pa spektatorë, lujmë me spektatorë, pra. Me që ju doni, du më thonë, për cilë një një mesaj pakje dhe fair play. Qartë azi, ato kanë shprejt lujmë me spektatorë. Do më thënë që ata nuk e komandojnë futbolin e tyre. Që që për këtë, ata duhet që marjnë, du më thënë, të ndimohen për pas atë vëndin të në trofë për pas futbolin të në Dhe përmërësishë që shërë do të ndodhi, e keni që tani një loj një loj rezerve kur të vi Serbia në Shqipëri? Një loj frike, një loj për një revolt Shqiro, pas, të brëndshme? Pas asaj që ndodhi, Aha. dhe me thë nërman që mund të mund të ket, ketë tjetë akoma më e vështirë. Realisht, ka mënduar që të ishte vështirë, për në Shqipëri nuk ka mënduar kur që mund të ndodhë Dhe nëse ndeshe e parë të ishte në Shqipëri, unë jam shumë i bindur, që mund kisht të kishte të i kalimet të tifozërisë në shkallë, ndofta të, të gjuhës tifozërisë në shkallë pasë gjë më temër. Ta pasë sa që ndodhë, që dhe gjë është pak më e vështirë, por unë më ndojë që gjithë ne duhet të regjën vetën tonë, ata të regjuan vetën e tyre. Ne duhet cilëm i si shqiptarë, ne duhet cilëm i si qëpjetarë europianë, dhe të përcjelëm i ndeshë e futbolit, E, për ta të afituar në ndeshe futboli, ashtu si që meritona e në ndeshe futboli. Jo, do me thëmë të, të të bëjmë revansh, të, të bëjmë një të njëgjë që i kanë bërë serbët, serbë, një pjesë e serbët, se so unë nuk mund, të, nuk mund të përgjësoj gjithë serbin, për pjesë e huliganëve serbët, në të mezi, në asë një mënyrë, ne nuk mund të imitojmë dhe unë besoj se jemi ka që të qytetruar që nuk do të imitojmë. Nuk do të imitojmë. Mm. Po ndoshta fakti që ne jemi në shtëpinë ton mund t'i bëj të gjithë tifozët që t'i jenë më të agjituar, më të acaruar, sepse mjafton një ndeshje futbolli si ai rasti që ndodhi në Shkodër në Mosgaboj ndërmjet vllaznisë dhe Tiranës uh -huh. që u b ajo që ndodhi në stadium. Përkundrazi ne shqiptarë në shtëpinë. Imagjinoj natën që mund të kemi për për serbët, ë, në kuptimin pas asaj që ndodhi në 16 tetor. Po ne shqiptarë në shtëpinë tonë ne kemi tradita të tjera, jemi më shumë mikpritës, jemi më shumë të respektueshëm, kështu që të tradit që ne kemi, që ne presim qdo loj miku në shpi, madje, madje, ne presim shpi edhe hasmi, kur na vjen në shpis, këshu që të loj të redhe e respektoj, të loj të aditë duhet ta tregojmë edhe në, në, në këtë ndeshje, jo vetëm si të dhe me thëmë për këtë ndeshe, për të avam për nëzirën pa vlerat tona si, si shqiptar dhe si shqiptarë. Me nëzorën vlerat edhe uefas në datë të drejta, ma. <laughs> nuk ka, nuk ka, nuk ka rëndësi. E drejta është aty, dhe me thëmë gjukimi s'kam e drejta është ajo që Që, që tjep, le themi, i gjithë gjith opinioni, pavarësisht se një trup gjykusi për bërë nga tre veta nuk mund të javit bërë. Ja, President, po perceptimin në Shqiptar, unë e kuptoj se atu janë jan raporte, raporte mi disë një kreu institucioni dhe antarëve të shëqatë, perceptimi Shqiptar që e të gjëjë shpesh, ore, nuk bëri jasë një gjëja, ta janë miqë me platinin, a je kam miqë, ta janë miqë, e rëdi tre herë tu dhe Shqiptarët e, e përkëthejnë në miqësi. Shiko, mërdhënjët e Federatës Shqiptarët Futbolit me UEFA, do me thënë, kanë qënë korekte. Ne jemi një pjesë e UEFA-s, ma di dikush në një një jë shqiptarë, uh -huh. për presidenti i Federatës Francesë, për pra në eshjes në darë zhjtarën, thë që mendim ke për UEFA. I thash, për ne jemi UEFA, që me ndim të kemë unë për UEFA, ne gjithë bashkë, UEFA është shumë e mirë, pavarësi se për qështje ndryshme, kemi këndvështrimet ndryshme dhe qëndrimet ndryshme. UEFA është një nga institucionet më të, më të, më të zhvilluar atë të, të Europës, sepse drejton një, një aktivitet, një loj e cila është tashmë realisht e frikshme, një industri që, që ka përfshirë gjithë gjithë kontinentin, ka, ka përfshirë gjithë globin, për kryesisht si si kryesish e Europës dhe UEFA e bënë gjithë këtë. Aji është organizmi që organizonë në mënyrë pëthuaj se perfekte. A pa mund të këtë gabime ka, presidenti i UEFës është presidenti i UEFës, dhe ka ruajt më raporte korekte. Tani, në këtë, në këtë qështje, ta shdhe janë një këtë qështje, cilën e gjykojnë, apo japin mendime për këtë qështje, është një qështje e, e ndarë, që ne e gjykojnë kështu, ato e gjykojnë ashtu. Uh, ta shdhe janë, Komisionet nuk, nuk më duke që kanë dhe në drejtësi, kanë bërë një lojë këshu, me që jemi të dy antarë të UEFës, me që është një qështë tjenë zetë, janë munduar të të knaqin apo të të pa knaqin të dy palët, edhe të shty në kasë dhe të kemë regu me, me gjithë UEFës. Edhe historia, po, më mirë dali nga ne dhe të japi vendimin në diku tjetër. Për të këthyre pak, për, për para se të të nga të smoj pak edhe e, kolegja, pak të një shtë e bukur derbi. Shumë bukur, Jo, jo vetëm derbi, po gjithë i gjithë kampionati, dhe thën, i këti viti dhe i viti të shkuar, mm -hmm. ka, dhe thën, pozitive është që, dhe më thënë, futbolit shqiptar ka një loj grafiku rritje në gjitha ato parametra dhe vetë. Dhe këtë, ajo që është kresoria, është rritje e numërit të spektatorëve në stadium, apo e teleshifkusëve në, në për ekrane. Ajo që numërohet më, më, më lehtësish në Shqipëri është spektatorën stadium. Vidin e kaluar ka pasur shumë më tepër. Ajo që ka e, sezoni, ka edicioni i kaluar, apo i dy vjetëve më parë kishtë në ndryshim nga kuj ka i kaluar i dhe i si vjetëmi, është se krejtë qyteti nuk para kishtë e spektator, por rrethet gjithmonë kishin filluar ta të angërimin atë grafikun e numërit në spektatorve. Tani, ka ndodhur dhe në të arë, vidin e kaluar që ditërish Tirana duke qenë që ishte në, në, në luft për bjetes, spektatorat e mbështetën shumë, tifozët i fotët e mbështetën shumë, dhe tani që është ringritur, mund themi, për, për të luftuar për titull, prapë e, e kanë mështetur, gjithashtu partizani i rikë thyërës, dhe më thënë me tifoz nostalgjik i kishin shumë ko, mm -hmm. pa e par ekipin tyre të, të zëmës, jo, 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 për, jo në garen për titull, po pa e par në kategorisë, me rakë shumë i ka bërë këte në stadium dhe ajo le themi finalizimi ishte ajo ndeshe që ishte gërgjam atmosferë pozitive me shumë tifos me në përgjësi me një sjele korekte, po paharru në i herë ato ato motra të një një tjetëri. <laughs> me gjithatë, me gjithatë, po të bëjnë një pytje që nuk është për ty, po unë, unë du drejtojmë ty është momenti që titullit të kthejtë në kërëj qytetë? është momenti, tani, gjithë, futbolin nuk është matematik, futbolin nuk është një gjë e drejtë që dëmë thënë je më i mirë dhe fiton më i mirë, janë, dëmë thënë duhet të jeshtë tek më të mirët për, për të pretenduar titullit. Në fund, ti mund bësh për së dhe këndushtar i bëni, gërë dhe fitonë. është dhe pak të përstupjenë fat Ti vajzash nga Korçës, do shkosh për të pesë në Korçë. Fat, po thash duhet të jesh aty. Nuk ka qelos. <laughs> duhet të jesh aty që të konkurrosh. Do <laughs> të thonë të jesh një ekip afër fitut, pastaj duhet të pesë fat. Megjë fond pas po fat e fat mos bëj për derë, jo vetëm për futboll. Apo jo. Megjë ta e Me ke parë Elina presidentin në për media në këtë rast edhe shumë në futboll, e ke parë në studio, e ke parë në drejtimin e institucioni. Kusë e kam parë? Nuk dhije publikisht. nëse, përse ke parë në ndryshe. Po, e, kam përshtypjen, zote duka të gjithë janë kurios të dinë, për te punës dhe angazhimeve që bënë. Sa koj kushton familjes? Sa rinë familje? Qfar bënë familje? <laughs> Pije më për para, se kam përshtypjen për që gjatë duhet jetë e gjatë. A gatuan dhe njerë? Bëra shumë pëtja, e di unë, tani unë përpresë përgjigjet. Për tani, Unë nuk di të themë se nuk i shofë gjithë bura dhe tjerë se sa rrinë shpi. Unë ose sa i përgushtohen familjës. Jo e kërësh një familja jo e kam përshtypjën prezident? Pa, dy fmi dhe mi oh. dhe i me shoqe. Unë më ndoj që rrinë mi aftushëm. Pra në familjës mm -hmm. nuk me shumë me ndofta me të sa gjyra. Okej, okay, me, me mësimin e fmive. Nuk, nuk para e marrë, është marrë i me shoqe, ka qenë ka pasi që i kohë më shumë. <të> po, me që jam një familjar i regullë, nuk është, nuk, nuk kam ato, ato vese dhe me tjerë, nuk është se shkoj në herë pi në shpia, po shu, unë, në dhe në vedëm dhe... Dhe siguron jetesën e mirë për, për familjen. sa i përket gatimit, Eh, unë un, kur kam shenë, do me thënë, kur ishin fmi, dhe vegi, ne jemi tre fmi, unë kam një vla dhe një modër, eh, kur prindit largohesh nga shpia, gatush hanë. Dhej, do me thënë, deri diku nga shkolla mesme. Nga shkolla mesme e këtej, eh, nuk, nuk ishe ndodhë në ashtë njëherë, ka ndodhë këtë verë, kur sisha si vetëm, kishim edhe ca kishim gogja mi, që jërë Shqipëri ishim ndetë, edhe gatua për gjithë, edhe mora nota pozitive nga Gatë o që je konsumë. Keni një, Gatë, dona uh, në... është petës atë mëshë. Êshtë <laughs> <laughs> edhe më gjësë, më snapë një ore, se do t'i marim t'ju u të qemë të guzhina, përstaj, t'i u apim edhe në e notën tuaj. uaj. Uh, Shohë një foto me vajzën. Vajzën juaj për momentin mos gëbëj studion në Cambridge. Ja, vajzën juaj studion Lander, në Londër. Në Londër. Êshtë në Lese. Shumë mirë. Në një shkollë pa diskutim shumë të mirë. Zakonisht, babalarët ka një lidhje shumë të veçant me vajza, që do mos nësë është vajza e vetë në familje kur ka një djalë. Si, sa të mungon, sa të mungon vajza, bashkë bisedimi, ndoshta... Unë kam gjithë vetë në familje, kam vetëm një nën, vetëm një baba, vetëm një grua, vetëm një vajza, vetëm një djalë. Ti keshë jetë gjithë. <laughs> Vëtë gjitha nga një. I duhet gjithë dhe me thënë, aj, sa duhet ti dua, sa duhet dua nënën dhe sa duhet duhet vajzët. Fakti që i vajza tashmë është pak largë më bënë që të më marri mali më shumë, ndofë shpesh duke qenë që, që është largë e ndjej, edhe, edhe pse është vajzë, sepse seks delikat. Me, e, më shumë, më më shumë më, flasë më, telefon, në telefon, ndofë me vajzën sa me djalin kledin që, që e, e kam në, në shpi. Por nuk e di, po, kjo, kjo mardhenja me fmitë e prindëve është... Si është? pa i duke gjithë gjithë prindëve i duke fëmit, i duke fëmit e vetë si mbretër. Edhe unë atë jemë futbol e hasë shpesh se... Kanë kan oh, fëmit oh. futbolisa e sa më thonë, qënë i imë është i si mesi, diku së thotë ti si Ronaldo, <laughs> pësi se fusin, kjo tra njeri i korruptuar, në shukë -shuk. Edhe mu, goca ime më duke të ka shumë e mirë, dhe më thonë, po, është vërtet e mirë. <laughs> është vërtet e mirë dhe unë... Pa i dalimi që ndronë, dalimi klasik presidentve, të linë aty unë nisë, dalimi klasik që të më shumë uh, babaj nga goca dhe... dhe... Të kun jo, të kun jo, ke, ke i me shoqe po, Aha. i me shoqe i më shumë nga djali. Ka dhe bulles Kurse realisht, unë i shatë të dy për të barabart, i dua... I dua ja të dy për... Po, për këtë më mërë mali më, më shumë, sepse tash është larkë, ka ka rrëth tre vjetë që, që, që jetë anë lomë. Ja plëcoj ati të voglit. Ja plëcoj. O shumë i keqë. Se? <laughs> Se Po të kërkoj gjë, jo, fillon me WhatsApp, të lutem, please, nuk pushon, dhe ishtë sa, du me thonë. Ta me shkalla. Ta me shkalla, është i keq. është i keq, i vërdet. Ndikon në tek dëshirat e fëmive për të ardhme në tyre? Për shumëllë, Vajza ka zidhur ja. vetë të studioj, për qëfar studion? E, vajza studion për mardheni ndërkon në ndërkontare në lese. Unë nuk isha dakot ma si të mesmen, marojt me me rezultatet mira dhe duhet zgjidhet te një vit para se në ma mesme. Në atë sistemin anglez nuk është e mesme, po në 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 gjuhën tonë. E kuptoj. E thënë. E përkthyer në sistemin tonë. Do të zgjidhet te një shkollë dhe do të zgjidhte këtë marrëdhënë ndërkombëtare ishte absolutisht shkundur. Pse? Sepse un konceptin tim i konceptoja shkollë të larta vetëm ë uh, uh, Me një lloj mënyre, një, një lloj profesioni që duhet të ose ekonomist, Ose e jurist, ose në një gjë lidhje me këta. Aja insistoj që të shkojnë të atje, i me shoqe ishte me... E Me pikë po një shoqe e vetë, që ishte dhe e vogër, dhe më thëmë, për të në më, që, më tha një gjë që i ma mushi me një. Më tha, i kështë thënë ti me shoqe e madje, që i pse që ti mondi e pengon lorin që të shkojnë mardhënjë në dërgëm të ahet sepse do t'a bëj ekonomiste që t'a fusin në bizneset e veta. Kështu <laughs> i në qëse, ajo nuk është keqë me punu ke bizneset e veta, po po tjetë, në qëse do ngelli aty e ka shkollë dhe pa shkollë. Si letë bëj atë që i donë vetë, dhe okej. Okay. Përsa përsa i përket jetës vetë, nëse do tjetoj në Shqipëri, apo apo në Londër, apo kudo që i dojtë jetoj, si dojtë të ndërtojë në vetë qofta jo, apo ajë, Ani, eh, ajo ndjesia prindit është që ti kesh... Afër Sa ma afer. Por, mija nuk është pranë. Mija është një qenja humane që duhet ndërtoj jetën e vetë, si pas dëshirës vetë, si pas konceptit vetë, në fundë full -fund dhe eksperiencët e vetë. Absolutisht, asë njëherë nuk kam diskutu me, me këtë që ndofta është më rritur, që shiko, ti duhet kthesh, ose së duhet kthesh, ose duhet... Po, Djari, qëfar okay. prilë është? Jam shumë i knajqër që ata e shof vajzën edhe djalin që ata ndjehen shqiptar në çdo moment dhe çka më mjafton. Megjithëse futbolli food, të ka në ngarkuar në momente të veçanta, përpiqesh që ta shkarkosh diku tjetër dhe mos reflektosh kur futesh në shtëpi për shembull. Ë, shpesh që shpesh, shpesh Shpesh shumë. Mund të më them 50 e 10 <laughs> që ngarkesat janë dha, megjithëse unë mundohem që ta maskoj vetën kur shkoj në shtëpi, në, në kuptimin që ti atë më mirë. Kemi një tjetër gjë, po kuptat që familje ime e kuptan, dhe dhe, dhe ato përshtaten me, me, me situatën dhe mundohen që mos, mos, mos cjelin nga rkesa tjera rrëthme. Por edhe, edhe kur ka njarje, edhe kur ka debate të ndryshme për, për futbolin, ata le shumë në përrijetet sociale, i me shoqe, i mbire, tjetje, I, i mbajnë për vete dhe nuk është se mi, mi apin një mi ngarkes mua. Ti transferojnë. E, shpesh, kur keni deklerata apo dalje publike, ju shojmë të kuruar shumë mirë nga ana estetike. Kush kujdeset për veshjen të uaj? Ma, kjo është një kompliment i kodë se unë nuk kuram farë. <laughs> jo, veshja është e mirë, ne nuk mund të themi un... përshëndetin që e një pak mbi peshtë, <laughs> për është... pe a një me që së përre Po për veshjen të e mitë vërtetën është... Unë nuk blejë përshëndetën, nuk blejë asë gjë vetë i blej me shoqit gjitha edhe masat... A të redresim për shiet? Që ja jam mi blej... Te, tani kote e fundit e bëjmë bënë... Bënë spezën dhe për dyqanë dhe Shqipëris, mërë tre palë pantalonë, i përrojë të trija dhe dy i këthen një imanë. <laughs> Kjo është praktik e njërë të faktën për meshkuj të cilët nuk preferojnë robat, i blevet apo kujdesit bashkotja? E, këta tani edhe ble dhe vetë ndë njërë. Ble në një. dhe vetë. Qika, unë kur shkej me ble vetë, gërë, shemu që ishtë në jarë me suele në unë, dhe unë hyjë, Për i qaj kore, mush tre qanda. Po. Kusa e orri gjithë ditën dhe blen qaj <laughs> e kë qanda. Nuk kanë rendiment fare. <laughs> Nuk kanë rendiment. <laughs> <Nuk kanë rëdiment. laughs> jo, neve shikojmë në këndërshtrimin tjetër që tjetë sa më gjatë gjithë periudës se do vishet tjetë në modë. Me thonë, do shkojnë në këtë stim, po pas 2-3 vite është do vishet? E, fakt, femra dhe qikë më ndryshë, po Ta roba tona më duke një sajtë si klasike gjithmonë që President, juve ju ka ngarkuar që të ashtë detyra, po dhe më për para, edhe para, edhe nëse, edhe kur nuk ishit president, që të thonit shpesh, ju bëmë për shtypje shpesh. Ja, mi dojë gjipyve tjetë. Po një më nërësëm okay, të që dojë nga smojun, ta një bolë nga smojun. Oke, dakord. U thonit, të thoni shpesh. U thim, që ndryshimi, u thimi protokolar me u thimi familjarë, bëni shpesh dhe këtë fatmirësisht nuk kam probleme nga avioni, sepse shumë njërës kam probleme nga avioni. Ma dje u thimin, gjithmonë në shfridzoj për një gjë, ose ledzaj, ose pregatis në gjë në laptop, ose, ose dhe flej, kur nuk jam nga për me gjumë. Këshu që nuk është nuk më bërë për shtypje pëse jam në avion, dhe kjo më bënë që mos lodhem shumë nga u thimi. Tani për, për, për shërbime futbolit, zakonisht u janë janë të shpejta, vajtja ardhje brënda ditës, ose maksimumi në dy ditë. Po, i shfridzoj, për i shfridzoj punoj gjatë, dhe më thonë, ku da që shkoj po të thujse s'dal nga hoteli, ulem në hotel dhe punoj. Dhe punon, punoj edhe rrugë e Londres është me e shpeshta, apo ja? e e. Ja. jo? E Londres? Ke goca? Sikërisht. Jo. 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 Nuk është me e shpeshta. është taktike kjo, apo? Shka, e, po, zakonisht, kur, kur, kur Kur qëllon që mund të levizim, leviz dhe ajo, diku, ose vjenë Shqipëri, i me shohi ndofta shkoni qikë më shpejt. Po. Nuk e kuptoj, e kuptoj. Nuk është se... Fatkesish mund së përgjë Londra. <laughs> me gjitha të mos më thuaj që në kaj që vite, do plëcojë dhe mandatit tjetër, nuk dishtë do ndodhë më vonë, po mos më thuaj që janë plëcuar të gjitha kushtet që e, ju nuk do ulini dhe nuk të keni shumë për të shkrujtë. Më shkrujtë? Po. Nuk mbaj ditarë. Ditarës më banë, the... po kujtime e ke. Pa tjetër që kam shumë, I vi... kam kalu shumë gjyra, do më thënë... Shumë. Shiko, ne brezi jonë, jo vetëm unë, do më thënë në një, një post publik që kam qarëthem për këtë post publik, po ne brezi jonë, brezi imë që t'je i qikë më i ri, po në 25 vite demokraci nga 90 dhe, dhe i sot, i thashti ku ne jemi me fatë, kemi kalu ka shumë gjyra, kemi ka shumë eksperienca, sa brezat tjerë, do kanë linde, kanë vdek dhe nuk nuk kanë parë as një të një milion të në që kemi parë, apo kemi bërë ne në këto 25 vite. Për fatin ton të, të mira për të keqë vëndi, vëndi ku ne rritemi ka, ka bërë në dryshimet më dha. Ka pasur në gjarje të jashtë zakonshme, ka pasur dhe në luftë civile, luftë civile në të kemi ka luftë socializm, kapitalizm, por ndërtim kapitalizmi nga e para me metoda shqiptare. Mm vetë bota në këto 25 vjetë ka pas një zhvillim të jashtë zakonëshëm, sepse po të uh, mendojmë që në nëndjetën nuk eksiston të celulari dhe sot në duket si, si jashtë si jasht realitetin nëse se kemi atë. Slevis Qëri, do të me Gjdo njëri këti brezi ka shumë gjëra për shkru, ndofta më vonë do okay, këtë zhvillime më shumë, po brezën dhe më pashmë ka pasur më pak për shkru. Unë kam një gjë më tepër dhe këtë të qenit të dhe një personi publik në një institucion në institucion shumë të rëndësishëm për, për, për këtë vënd, sepse po se është sporti i vetëm që ka këtë vënd. Hmm. Edhe, edhe naturisht me i gjithë dhe, një dit do të vi, dhe vje një dit ka që një film e kohën të uaj. <laughs> Mirë, president, falem derit. Falem derit, jo. Ka që ishte edhe e, apsira në mëgjes besoj se e thujem pak duhet në dhe për të zhbiriluar pak më shumë, më insistoj kolegja ishim e presidentin e federatës, do t'in duka në këtë mëgjes të ditës shtunë, në këtë weekend. Ne do të flasim në studio me dy personajëve të nderuar që i përkasin këti komunitetit të rëndësishëm, si që janë në qamët me shumë vlera. Monda, falemderit, për shneti e mirë si se si, <coughs> e ke ardhur, është knajtësi besoj të prezentë të shtitë fëtuarit. Knajtësi e shtitë i ka i në vërtet, kam në studio dy emra, shumë të njohur të komunitetit qamë, është zotit a i Muedini, i cili mbatë një ndihemë shumë të madhë, <coughs> <coughs> për të gjithë qamët, dhe që vjen nga një familje shumë e madhe, dhe pikërish do flasim pikërish për këtë emër të madhe. Dhe Zotin Ne Gjatë Mirgjyshi, Zotin Ne Gjatë ka shkruar disa libra për qamërin, por dhe është njohës i qështjes qame. Pra, besoj se teleshikuesin e nga të pak me disa informacionet të cilat vërtet i bëjnë të, të mendojnë shumë persona cilët janë pjesë e kësaj e, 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 e kësaj ka ka ndodhur me këtë dhe komuniteti. Pra, zoti mu nisi me ju sepse tashmë i keni dhe një pozicion politik. Pra, jeni deputet, përfajsoni, keni një, një kartel në dryshe nga të tjerët. Një misojmi të gjithë, dhe... Po, jo, e kam fjarën në mundësit se ju ku mund të deportoni, aty ku ju deportoni, ne nuk mundemi do të hymë. Pra, e nisim pak me familjet e mëdha, me, me emrin e madhë familjes tuaj, mu e dini pro një, pra, um, qëfar, qëfar, qëfar më bartë nga familje e tuaj? Dhe, a është e vështirë që të më të ndihem është sotë? Në atë parë ju fëndroj për ftesën. Për serdët. Ju fëndroj për ftesën. për ftesën që të datë që në kryu dhe një emocion dhe ishë goditur për ne. Dhe shi familje që familje në dhajën, e që amëris ka shumë, Po përmu është një ndeshë përflasë për familjen time dhe është pak vështirë flasës për familjen të ndërë. është Shpërgjësi e madhe. Shpërgjësi e madhe për arsuje se e gjinë e ime rrjetë nga një familje qytetare që në atë kohë, të dhe? një familje arsimume, nga pak familje të arsimuar në kajnë të qamërisë. Mund të them që po njështë që ke su gjushimë, mm -hmm. që mos shkuim e lakë, së gjushim ka qenë uh, vite të tëra kretaj gjukatës janinës, janin, ka qenë e uh, tret vjetë kretaj shqilit të uh, paramithis, atë e paramithia në atë kohë ka qenë si në prefektur e gjithë qamëris. Dhe gjushim bëri dy djem dhe një vajz, së gjushim i fetë, bëri dy djem dhe një vajzë, dhe lini gjyshën tim Salim, Salim Hojdini, dhe vlajnë tjetër të gjyshët Ibrahim Hojdini, dhe Gjevrien. Ibrahimi, vlajnë gjyshët tim, para një shekullet, ma shumë se shekull, ka qenë për studime në hepës vitsës, për shkencët politike. Studime. Këtë viteve? Pa them që para 13-ës, rrëth vite 900. Abe, dhe dhe. Qen, videu, 922 ishte në qinë. A be, Gjazi? A të ka qenë në vite në në qinë e ishte në naime, dhe me Ibrahimi ishte aty Ibrahimi, da Ibrahimi thonë të në naime. Da Ibrahimi. Që që hala, hala, i, hala i me u martu ke një familje pronjatëve, pronjë që qënë, familje madhe, madhe dhe, dhe kjo. familje shumë të mdha. Më i fel, motra e gjyshit. Kërse gjyshim, ishe bërë 5.000 katër djemë dhe një vajtë. Patëkejësisht, gjyshe im në kohën që ndodhi kjo gjenocidi, dhe i në atë kohë ka qenë atë pjullë, ka qenë kjo taj këshirit për jetit për amësisë, dhe mu themin fra më njëre, a i një, gjenocid që fëlloj që themin i dhështë atë jeshore, një me qenë katërës, që ndodhi për një pobullësit pafashme, komplet pafashme, vetëm se ishin me shtetësi greke dhe komësi shqiptare dhe fesë në shqiptare, ndodhe i genocid uh, pa e masakë e paparë. Pa shkaluar të genocidit e vërte dua që të mbërën pak në gjatë. Zoti Mergjyshi, në fund fundit uh, ata që ka imbetet viteve tona 2014-ës janë materialet historike të cilat uh, janë kanë qënë një nga durimet më të bështira për të marra, po jo, dhe të të uh, Në fund të fundit kemi i liber që i referohemi i ditës e sotme, që shpikër ishtë janë dy libra cilët i ka bërë gjevat më bini, dhe, kanë shmë, dhe ka nardhë të ashmë, dhe teleshikuesi ka mundësi për të parë dhe për të marrë informacionet të reja. Dhe në këtë libur, unë kam parë materiale cilët janë publikuar për të parën herë. Si mendoni a janë të sakta, a ka qenë shumë e vështirë për të marë dhe për të, të, të risjelë, dhe për të riparë dhe për të reflektuar më pas historianët, dhe pse jo, por të futur dhe në shkollat ato. Si e shik një situatë, këtë situatë që në Zoti Moedini e, e ka bërë privatisht, në mënyrën e ti, format e ti të cilat vërtet janë takë të vushtira për të bërë? Për, i, i fushe, po, si Zoti Gjevatë nuk është saj i kësaj fushë, po si të qoftë, duke parë parasyshët e ke tha dhe taku, familje tyre, jo vetëm si familje madhe, po një nga familje i ka pas persekutimet më të më dha, gjasht të vete nga familje të tyre, e ndjente të gjëvadi si detyrim që të gërmon të më tutje për të gjetur e, e, dokumenta që të vërtetojnë një gjithë të tjilë, apo jo një kosisht, një dokumenta për të vërtetuar dhe gjera të tjera të famë për familjen e vetë. Dhe në mënyrë klandestine, si thamë dhe për para, arriti do më thënë të gjejë, disa dokumenta, jo të gjitha, naturisht, disa dokumenta që kanë shumë, shumë vlerë. Mm. Naturisht, ato do, do, dokumenta nuk flasin në favorin tonë, po janë dokumenta historike që ne shti, i shtjelojmë, do më thënë, në mënyrën për të parë, do më thënë, se a i njeri që i ka prekur me dorë, thotë në Vilanika, njarjit historike, dhe pastaj i shikon në dokumenta, a i ishë mëj vërtet, mëj mm -hmm. besushëm. Mm -hmm. më i besushëm. Gjevati është i më i ri. Pse thua nuk është në anën tonë? Pse uh, pse thua që dokumentat nuk janë në anën tonë? Në anën të kujtë janë jo, dokumentat? Jo, ato dokumentat i flasin si shfletë greku, për shembol. Ja, po, ama, është një i gjyshit të tahirit, po. Kërama, greku një thot që pronjot kanë qënë nga familjet ta hirit, më të po, pasura. që Po, është një, po, një dokument i gjyshit që e disponoj unë dhe tahir e disponon. Në në ne qamë të bëm shtetës Grek. Mi po është një dokument, do i vërtet të sepse atëhere ime bërë, ne ishime komë si Shqiptare, mm -hmm. po si të gjithë, do më thënë Balkani, ishin shtetas Ottoman, mm -hmm. apo jo. Për në 1914, filloj depërtimi i, i shtetsisi në veri të Greqis. Piesa poshtë, në të, 1800 ishin që fitohi revolucion, ishin bërë shtetas Greq, po në veri nuk ishin bërë akoma, Më bas të traktatit të Athines, në 1914 filloj edhe gjyshi takut, figuron aty me emrin Sali, hafuzi, apo jo, e shtetas grek i bërë 914 me kompësi shqiptare, mm -hmm. me, e cilëson këshu, me, me kompësi shqiptare, apo jo, bëhet shtetas të mamë i, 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 i grekjisë. Pra, a zbulon diçka më shumë në këtë libër, pra kemi fakte të reja të dhëna kemi, të reja historike, të, të cila dhe më parë nuk i kemi trajtuar, kemi. Kemi... kemi fakte të reja. Prajtuar, kemi fakte po. të reja kemi fakt të të reja, ja një fakt për shemëll që aty të regohet në ato që ka okay. shuvë gjëvati, edhe rolin negativ që ka lujtë Anglia, mm -hmm. uh, ushtarakët anglesë të pak në, në dëmën tonë. Jemi të kjo pikë, e... zodi mu e dini. Êshtë pia ju duke që nga familjet e pasura. Dhe ta tregojmë munda me që se është... Po, në... do të t'jemi... Po, ndërkoj, pra flasim për burgu nëmër një. Në po. fakt, Gjevati thotë që e të burgu nëmër dy. Shpia duke që nga shpinë më të mëdhaja të zonës, të paramifisë, Është, edini, është të... Të lutë, ndërkoj që flisni unë e mbaj po ta, ta tregojnë nga kamera. Forre. Pra, okay. zoti mu e dini, pra, konsideroj, nga luten. që ka qënë shpish shumë e madhe, apo jo, në gjatë më ndihmo nëse shume ga madhe. boj, ka qënë shpish shumë e madhe, uh, aty umblodhën personat të cilët e konsideroj... Jo mirë, jo mirë. Jo për ta kaluar të, pak më përpara, në... Jo kaluar shumë, ab, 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 i ku. Dhe pra, gjati, dhe të të mabre, në ndërko gjati flasin pak për burgu nëmër 2. Në e curin e kësaj që thetë dhe shtëpisë. Po, Nisin e masakrës, po. se vendosën që nga që vetëm thjesht për faktin si pas librit mu edinit. Mm -hmm. Pra, kjo, kjo, kjo shpi u bë burg, u këthyën në shpi burg, për faktin se si ishe shumë e madhe, dhe të gjithë më thua e diska më shumë në rritje me këtë lojë historie të cilët ka, ka ardhur dhe rinditë të tona. Po të shi ka pas një farë ashtu, do më thënë, e, e, thirje nga në e zervistëve të që në malë kur ishin, Aha. që me ju nuk kemi gjë, do të shkojmë si që, që kemi shkuar e, në mëndyrë Ju verini, ne kemi punë me armikun, me okupatorin. Ndërko paralelisht ju jeni duke ndjekur të ndërru armikës e misionit tonë, jeni ndjekur në, në kohë realisht, pinë burg, që dikur ka qënë Pa, tje, pa diskutim pami tjetër dhe sot ka këtë pamje. Pra, dhe ndërko flasim për, për, për shpi po, burg. Po, po, pa tjetër pas. flasim për ne këtë. Në këtë, e, të agon? Eh, shpia burg qëtë në kuptim e kësaj që qe ka qenë shpi për gratë, për fmidë, uh -huh. dhe shpia jo me fjallë. U uh -huh. mlodhen gjithë gratë e pamësisë, gjithë uh -huh. fëmijët, Do e dhe shimë atë që do të shpije, jo të amajtë në skadalë të shpije, për den, ja. Jo, ka akoma e të linë. Edhe eh, mund të them që me kushe shtumë vështira, Më vjerë aty e to një familje me 4-5 mi, aty më lidhen gjithë gratë, gjithë mitë e pranëthisë. Pra jaku është shpia. Kjo është shpia. Kjo është shpia tre kache, një piesë është borë i konstruksionë, pjesë aty edhe, aty janë në redhë dymët familje. Redhë dymët familje. Dymët familje. Dhe në këtë moment... Kjo është sotria që ju ka shëqyrua. Shoku im, po, ilmi Gjuzeli, këmi që më bashkë me gratë për të parë. Po kërësore është kërë që edhe për... shpinë të ndë të afilmosh, është mjaftë e vështirë. Po, dhe kjo është një nga temë... Mënë temë që është një censur, një censur. Si mundë të afilmosh këtë? Nuk të erdi... Po shi, keni gjë për asyqë që kërë shkonë pra shpinë të ndë, pra shpinë para vetuj, edhe moshe ndështë e kërkonë originën e vetë, të shkuanë e të pindrve. Dhe kjo një mësion që nuk me edhe shumë konsiderat se që më të nodhi. Ti është vetëm fakti për që në aty prezent i mërë parasys gjitha. Dhe kjo ndodhë është i rutinë, sa e që unë shkëpë Por... shumë, se unë para kam shku në 2007, <laughs> dhe e kësa marava filmimin, mm -hmm. një familjë, familja, le amoj polici dhe në ka bja sëria dhe në qëjnë polici, pa, pa, pa. Pas taj? Me këto më shi silë, si që... Por ama, ju në, në ishit deputeta po jo? Jo, si që në atëko, si 2007, unë mora ministrinë jashtë në atëko, Mua dhe Ministrinë e Mëndshme, u isha me pashapur që i bimi bashkën, bashkën dhe me isha gëndëtim e gratë. Po të kam dhe që ajo kohë që u ka kallu dashi, ka kalu, Sot unë jam deputet, mm -hmm. deputet. U parasit ti bëhem deputet, kam shku papi një deputet me Fatbat Khadili. Ta. A ishe deputet mm -hmm. me gjithë mesën time, me gjithë gëndëtime. Kapë në kapën, nuk pëjtëm që ishte dhe bardi dhe pa ah. po, në morën pasha pasi që kanë zakon të majnë dy të rrëvë shumë të rrëvë lasin, iku. Po e në fungë si dhe potet, kam qenë me këtë shohën tim që filmuam shpinë, ta që të kuptëm një gjë që është pak e vështirë dhe emocionu ti shkonë ke vëndit pa e vetuj, dhe nuk ke mundësi të komunikosh mas njëri, Nuk komunikon do? Të? Nuk, jo, nuk ke mundësi se nuk ta fojtë asë një. As kush? O sa majmë veshë ti e shqiptarë, ose si të mos i e nga kanë thia, gjithë lagonë, të shovinë ja. me i sy shu. Edhe puna pa që bëjnë, ato në mënyrë fshetë, le mëjnë policinë. A, ah. do më thënë e bëjnë uh, vetë? Ta i të shnovë. Unë nuk e se shkova në 2007 në për të parë dhe shkova në 2012 në, në funit. Shpia nuk le ka dhondi, po një ku shkonë qamëri, do të shpipat për shpia vetë, bëjnë një fotografi, Këthejmi tek gjati, se gjati ka ardhu nëndë vjeqë në Shqipëri? Po, atë që tha taku, që është e vërtetë, bët, bët një pëtje, Tahiri, ta ta. do më thënë, e surinë asaj pune, pse u bështë pia burkë Bu, po, e jemi... saljafuzit, që u shtëru pëtja? Për para se të ashtu, bëthiria që nuk kemi punë me qamëtë, me tërinë mm -hmm. punë të tyre, në shtëpit e tyre, ne kemi... Këtë premtimi ja dhanë dhe gjyshit të takut, se ishte përfajsusi qambe. Se ishte përfajsusi, ishte mështiu. Ishte kërëtari. Ishte pozicionin e tilë politikë. Kërëtari ishte i tretit partit. Kërëtari ishte i tretit partit. Kërëtari ishte i, i tretit partit. Edhe të rinë një bile bile, kur hynë zërvistët, hangren dhe drekë në shtëpinë jan... e tajirë. Zërvistët, ata me mjekër dhe rishdu. Zërvistët të janë? Hangrën e pinë, ku të adion, edhe Me të mbaru Rekua. dreka i morën e. Ta shi, para se të, mas i morën burat i qunë nga shkolla, edhe bën atë që bën, i vranë, ke shkolla i paramithis, vendi kulturës, vendi kulturës, me mere me mëndë, kur thomi ne për greku në që ka një kulturë të lashtë, në vëndin e kulturës bën theri dhe vrasjet, po, e qamve, edhe i hidin nga dritarët poshtë, ata që po kufomat, i hidin duke i vrarë duke i hedhën poshtë. Tani, vjen puna, gratë të shikim i morë dhe i grumullun për para vajzat, dhe nuset e reja tek e mm -hmm. të kështëpia e sulotarit, lotarit, afër shtëpis e këtit. Të tjera të plakat i qunë, që në fillim ke shtëpia e Salihuz. Një natë i mbajtën ke shtu lotarit, vajzat dhe bëndë që deshen me ato, atë nat, të nesmen edhe këto, vajzat dhe gratë i morën dhe i quen në shtëpin e Salihuz. Atë grumbulluan që të gjithë gratë dhe fëmijitë të shtëpia e Salihuz. Me një trajtim shumë, shumë të keqë nuk do t'i tregoj ato, gjitha vetëm të tregoj një pozicion. Kur do vinte puna, mas 6 mujve që do iknin, i nëzorën o borë të gjithë gratë. Mm -hmm. Apo jo? Edhe erdi një anglez, për faqësus anglez, me një binokull, mm -hmm. një e mbande binokull në shumë. Ta i tha ju do ikni këte i tha, atërish me përkëthys. Mm -hmm. Do ikni këte se nuk nuk është vëndë juaj, bolë kini yeah. Edhe po ju pysh, ku do në i qonë, i tha. Do në i Doni të shkoni në Turki, doni të shkoni në Australi, mm -hmm. apo në Itali, apo në Shqipëri. Një zëri të gjithë gratë, Shqipëri, thanë. Do më thanë që fa. të vini në Shqipëri, sepse e dini që ishë në Shqiptarë, mm -hmm. apo jo. A i i mërzitur, anglezi, hoqë binoklin dhe që shfa thanë në gjuhën e ti. Pra i mërzitur, pse thanë në Shqipëri. Zoti Mergjushi, këto informacione nga e kini... I keni mora si vetë se ishë mbret ati fëmit, ne, ne mm -hmm. dole në nëndë vjeqë, po të thomë. Mm -hmm. Apo pra, jo? akoma i keni të fiksuar... Akoma i kam në... të fresh këta. Pasha i përke dhe asa gjitha dhe taku, se këto janë të gjitha të vërteta. Mm -hmm. Këtu do flasim për diqka, do më thënë që sali e fuzi, gjyshi takut, veç të mirave nuk ka bërë asë një gjithë të keqe. Ka qenë për fajsus i qambet musliman, ka qenë kryetari këshillit këshilit të paramitis, ka qenë gjukatës, ka qenë ashtu, pra a i në digjohesh në të gjithë të vetëm për mirë. Zotim e gjyshi, sepse vërtet duke që emision mëngjesin e nuk mund të prekim shumë gjëra. Por t'i qka doja të prekja tjetër, këthimin në Shqipëri. Basi mbarua, përderësa kemi dy vëllime dhe në vëllimin e parë në kemi flasit flitet për genocidin qamën e pyrë dhe të dytin për ardhin në Shqipëri. Pra, dhe këtu patëm një kalvar vuajtjesht të cilat të shqiptarët u përbalën qamët, u përbalën me, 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 me këtë vënd. Pra, është vërtet, u pritën, në... në këtë liber flitet, thuhet një sekuencë të cilën unë mua më bëri pështypje, thoshin që kur u këthujem, një nga karvanet, kur u këthujem në në rukëtime sipër, në vëndin e parë, natën e parë, kur kam fjetur në këtë shpi, në Delvin, më duket, uh, ishin disa partizanë, dhe një nga partizanet i ka kërkuar Flori. Mm -hmm. A keni Flori një? A keni Flori, dhe uh, kjo popullësie traumatizuar në basi pati ngrën, gjitha që kaloj dhe pa me syë, Befas ndodhi në një, në një tjetër tragedi. Duket si kur la një ferë dhe gjeti një tjetër, ma di edhe një përshinë. Një... Sa e vërtet është kjo? Përshinë edhe... Tërshineve... Edhe e vërtet është. <laughs> Këta nuk e di me i fjallë. Po fjall, jo tërshine, e përgjithshme. Po themi këtë që ardhja e përbësi Shqiptare të qame në Shqipëri, mm -hmm. nga Shqiptarët um u mi prit dhe ju gjëndën ditët më të vështira. Mm -hmm. Kjo është kërësoria. Pra, ju ve thoni që ne u mirë pritëm, pa faktit që... Po, ju po themi një gjë që të kemi parësysh, u... nuk do të thot pop, që pop, neve, pop. neve ishim qamri, pa? dhe nuk e njëfshim Shqiprinë. Nuk po ju them këshu juve, që pa? baba im ka arë në Shqiprinë 25 vjeqë. Po pas i në Shqipri, ka arë si, si trektarë. Për shumë, baba im binde vaj u liri në korqë. Baba im binde në delvin. Baba im qonë dhe delvin, pa? Pa? Baba im çonde në shkodrë dhe mërë të duham nga shkodrë. Fjall, para e kishin të ndërtuar. Që që unë njëfshin. Për shumë, gjyshë ka pasë miqë personitetet e lartë atë shtetë shqiptanë sa e kohë. Shkodi? O me një shane, e kështu me radhe, këto gjithë. Edhe gjyshë ime, ke, thamë, të gjyshë ime. Kemi një gjë për asyshë që gjera së politike ka gjitha Por e vërteta është që ardhja në Shqipëri... Në Shqipëri si utr... kemi qenë me kushtet shumë të vështira, shumë të vështira, të gjithë pobë si po i shamë, të ishe vetë pobë i i varfër, dhe nuk ishin si të apriqin neve dhe në vëshin me komoditet. Jo, flasin për sistemin për politikën që ndoqës, po, se përse shumë ndima flitet në liber shumë ndima o morën. I, I solën në anglezë tjua shpegoj, për qamët dhe tjua shpegoj, nuk i marë për jo. Jo anglezë, për ka qenë unë fa Amerika? amerikanë, ato ka prurë shumë ndima, po shtetë unë, shtetë po. shqiptarë, Në atë nuk i ka ndarë si duhet ndajtja e për gjithë për bështë që Kjo nuk është gjënë, Dima, të për... Ja, dhe të tjeve, por kushtet ka qenë mjatë vështira, për shumë që jam këtu, baba im, kur themi familje ma e madhe, mm -hmm. dhe mund themi me dokumenta shëtëronë, mund të jemi o familja parës, familja dytë, gjithë kënë qarmëris për pasurri, familja ma intektuale, për... edhe, për... edhe familja ma persekutu ma vra nga greku. ju e vra me plumë masakrum, masakrumë. Ta shi, në mënyrë të komplet pa faqme, si në eve dhe në gjithë qamët. Dhe baba im ka fillu jetën në barake, e të barake, ga zemë në rrugën e idemi. Mm. Aty ka kriju familjen, në nënë time, dhe ne dheja, bër, ne ka bërë 7 fëmi, ne kemi qenë 7 fëmi me dhomë, gjithë në drasë, kështu që kushe ka qenë nga vështira, mund të them që ishim 12 familje aty të qame, 6 familje, ishim me gjithë fëmi, bëshim gati 50 veta, me një banjo, pa pëngjere, pa uj, mm. dohet e shqisë qa mund kushe i mëjtë neve. Por që që zoti, një ju duhet këtë besim ke vetë, i fajmë dhejt, babësim unë, si mund gjithë djemë të ri, gjithë vajzët, fajmë për gjithë përndet e tyre, si të gjatë dhe si gjithë, që ato në kushet më të vështia, neve në arritë me shumë si si, në shkollu në bënë, dhe ne jemi sot tu, dhe qëllimi jonë që të përthoni për, unë jam pjesë e politikës, qëllimi jonë Ashtë. është që neve të vazhdojmë rrugën, rrugën e shëqatës patriotike të shamëria, e cilë është shëqatë parë shqiptarë që kërë në Shqipëri, ajo shëqatë bëjnë një punë mjathë madhe për të vlerat kulturore historike, patriotike, të kajnë dhe shqamërisë, dhe ne emi vazhdimia asaj, partia jonë, për desi integrim që ka qenë që krioba unë atë ko, me shokët e mi, sot është partia për desi integrim dhe unitet dhe është Zotit Drizik, kërëtar, uh -huh. qëlimi jonë është që neve t'jemi në rath par të ndeshëmve të vete, kemi ndryshim komplet, 100% me gjithë partia tjera, neve kemi një qështë e komptare madhore, të gjithë të problematikë që ka kjo kërën e qamëris, dhe shtetit shqiptar, shtetit shqiptar asë një nuk ka qenë serios që ta majë seriosisht këtë problem, po është forca jo, e cila këtë problem, pa e rëtëfar, pa e rëtëfar, që në dy e pa qitë në Parlament Europian, kemi majë dhe një fjanë në Parlament Europian, e kemi pa qitë shqitë Europës, e kemi pa qitë mm -hmm. Kongres Amerikan, pa qenë deputet, pa qenë asë senat Amerikan, pra, që është sot, Në jemi 5 deputet, është një vlerë për gjithë kërënë diskutim. por sot kërësoj është më kërësoj e kërësoj, që ofte ishe një mash jo real për popullësin shqiptare të qame, ta ta shi a shme, ta preks, ta shi pa. gjithë popullë shqiptare e ka shumë qartë, uh -huh. problematikën që ka popullësia shqiptare të qame ka i në shamrisë. Dhe i para pak vitesh, nuk u të zonë të njëri, asë parlamentën shqiptare të azet dhe qështë në qame ngoj, ishe një, që është vëngjel dule që ditë gjithmonë kundra sa problemi, pa da i do dëgjesot dhe do kuptoj që me në moshë da i do piqe dhe do kuptoj që ka bërë gabime ka shqim vetës vetë, dhe nuk kemi arë neve, ne nuk sajojmë, ne themi i realitet, dhe ne kërkojmë, kërkojmë, që dhimi jo kërkojmë, që këtë gabim, gabim historik që ka ndodhë, me punën të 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 korrigjëm dhe mardhojnë Shqipëri këtë jetë tjenë sa mira, mos jenë të gjithë themi ne që unë shkujnë shpinë ti me fotografoj dikush shkon shpinë e dhe për pa ka pasfalia, Dhe asë një i nuk ka këtu, asë një do shqetsimi, asë një as as i s'ka shku ke shpijave të thot... Asë një i s'ka shku ke shpijave të thot, di për jashti se për ju, asë i s'ka ndonë. Po, shqiptare të qame, programe jonë ka gjëtë qartë. Ku fit, aty ku janë. Uh -huh. Zdo në shqimu fis. Po, polësia shqiptare të qame do të rrëdhësojt në shpit dhe vatë të tyre. Kjo është gjëma e thjeshtë. Kërkon dhe shqetsin që është hequr në kolektive pa pyta E kuptoj. Shqetsia greke. Ne mi komësi shqiptare. Pra nuk do ne të thotë po që nemi të bëjmë grek, por këto janë shkeljet konvento të dëgjtarëve. Duke qenë se sot në gjesi, parlament më tahiri vjen shumë keq vërtet që është një çështje që e cila do shumë për të folur, do vërtet shumë hapësir. Por ama i kemi. Jo, sot jemi, sot jemi pak më komod. Po. <laughs> jemi pak më komod sot. Pa arsye se sot flitet për çështën e çamës, gjithë forca politike. Mhm. Uh -huh. Gjithë popull shqiptar është i ndjeshëm dhe uh -huh. po mos ishin ndjeshëm, nuk do na përkatën neve deri në forësën tonë që i... Po në ndritin asaj që the për shi u pritëm neve këtu, që ta të qojmë dhe në fundë pa, pa, pa. për gjigjen. Shumë mire, thot libri, ke gjëvati, Robert Edise, albanologu, mm -hmm. me dhamë që e shumarë me, me problemi qanë, e të regonë shumë mire atë punë, pritjen që pa, pa, pa. u bënë nga qeveria e emberogjës e qamëve këtu. Pra, neve mere me mënda dhanë dokument rësire fujatë. Me... që duk ishë drejt se refugiat, se shqiptar, do kishit pra, pra po, të drejtë në Ipshin se refugjatë se ishim shqiptarë, ne kishim ne refugjatë. Pra pytë janë që bëra, prandaj atë po po të thonë. Por më vjen shumë keq që nuk mund i marrim dot gjithë përgjigjet. Ky ky është gjyshi. Po dhe mbyllim me gjyshin se nisi me këtë familje të madhe. Do ta ju Që ju keni marrë përsipër të bëni një cikël emisionesh për Çamrin. Kjo është vlefshë si për ne, sipër ne, gjithë shqiptarët dhe deri në një arit të caktuar që edhe shqiptarët çam Gati një sheku. Falim, falim, falim derit. për prezencën. Derit. Shpresoj që kauza juaj të plëtsohet sa më shpete dhe të gjithë qamët të kenë mundësi të marin atë që, që vërtet të meritojnë. Ju falim derit. Falim, derit. falim, derit. falim derit. Themi në studio. Do të vazhdojmë me të suar tjerë. Rion do më mirë guptosh, por që gjithë se si ka një, një është një muaj, një muaj, po është një tri muaj, shë aksionesh, pak nëjësish, kontestimesh, prishje, energji, radh, pagesa, kë Shëndodhë në perceptimin të ndë, me se t'i e ndjek edhe edhe trajton dhe në emisionin Bardhazi. Po mm. që ndodhë konkretisht, më, më, më iluminot pak të në këtë pikë si mas versionit të Ti e di atë është kur s'ke punë të nderën, është, kjo, është paka shumë e një të gjë. Është qa më trëmë mua në këtë situatë? Nuk më trëmë përpjekja a qeverisë për të qeveris vënë ligjin. Mm. Mua më trëmë përpjekja a qeverisë për të qeveris vënë ligjin kur qeveria. Për mu i shkretet qeverisë për të vënë ligjin dhe do të avëri kur ajo për shëmëll, marim aksionin e energjisë. Në sh... mes shtatorit, qëshiria civile nisi një, sapo u uodh ideja që dorit e i qmimi, ne nisëm një veprimtari për thënë që pse do na e, pse ta paguajmë ne, qmimi, ndërko që mbi 65% nuk paguajnë fare. Pra, ata e kanë shifrën, se janë qeveritar, po gënjejnë popullin, dhe më tonë janë gënjeshtar të nivelit pinokut, të, të, se këshu thoshen atere, pinoku, pinoku, dhe thoshin për regjimin e kaluar. Pinoku tani, tani kanë, e kanë te kaluar atë regjim. Dhe gjithë thotë që, në qofë se paguajnë 35% e njerës, ose 20%, ti sa do të shtosh, të duke si kur ka shumë rritje. Puna është që gjusë mas paguajnë fare. Kjart. Dhe pse na e kërkon ne, kur nuk e kryuam ne që paguajnë gropën energetike, dhe e kryuam ata që e... vjedhin. Pas duja vësh, doli kërën dhe fliste me të njëtë atë Hajdu, të të janë të të mershëm. Tani, unë pjotja ime është, hajdu, të, të ishin në gushtë, ishin. Po në korik, ishin. Po në qërëshor, ishin. Po në shtatorin e vitit kaluar, nuk kishtë a i Po, po pëse se bërë i punën që atëre? Tani e kisha në gjendë. A, tani të erdi veza. Jo veza, tani e mendova unë. A, ta, pikër ishë këtë po them. Pra, ligji nuk zbatohet kur të vijem ty knajsia. Pritë se filon tani ka filluar me ujnë. Kemi dhe histori po, me ujnë. Dut, du, është e njëta skemë. E njëta, njëta gjë. 30% paguajnë ujnë. 70% s'paguajnë fare. A dhe hmm? e të mos paguajnë. Jo, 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 jo. Atere, shko si funksionat. Do vinë një ditë, do bëhet. gjërat janë kështu. Legislacioni dhe lishmëria nuk vjetë për një ditë. Këta duan të avën për një ditë. Dhe duan të avën kur arim që odo do shkatrojt gjithë sistemi ekonomiko-financiari vëndit, se energia mund të shkatrojt dhe një sistem ekonomik. Së që di që të nëndodhe në sinë Argentinë, prishe fleku, mos mendoni në Greqia ishte... Mos ashtë mëngjes, mos na i thuaj në mëngjes këto. Së në trem. Do, këta që fshenjën të vërtetën edhe nuk i tregojnë qytetarëve të vërtetën dhe gënjejnë me shifrat më keq se në kohën e Enverit, se Enveri kështu thoshte, në kohën në 38 do thoshte ishin gjëra të keq, edhe vazhdonte gënjejnë. Edhe këta po njësoj gënjejnë. Ë, uh, pra, Lishmëria nuk mund të zbatohet për një ditë. Dhe ligjet për një popull duhet të jenë ato ligje që shkojnë me frymën e atij populli. Pra, na keni lënë 25 vjet pa ligje, pra na keni lënë 25 vjet të bëjmë ç'të duam ose të bëjmë ç'të mundemi më tepër. Dhe tani pa prit pas ta kërkoni pishmërin. Ku ishit juve deri dje? Pra, a nuk jeni ju vet autor të mos zbatimit të ligjit? A nuk jeni ju vet autor apo erë të gjithë na ana? Sot dhe pa prit pas gjetëm një gjendje që pa pranosh. Ose të tjera. Marrim aksionin e madh të punësimit ose mega gënjeshtrën, që e quaj unë. Thuhet që i bie që çdo ditë në Shqipëri të 300 dhe ca njerëz, çdo ditë. Tani shumica e njerëzve mbas se dinë, po ndoshta ata janë punësuar, pa e ditur. Ose se si pas... Edhe si, si pas instatit, është ka dal një shprej e redani, si pas instatit. Jo, digjo, ata kanë që qënë punësuar, po janë deklaruar në shtetë dhe ja, qënë të punësuar. Ja, do të them edhe këtë. Qa do me thënë, ti eshi punësuar si pas statistikës? Si pas një statistikë eshë kësho, në, si në, në qofë se ti e ke gjysmën e trupit në frigorifer dhe gjysmën e trupit në furë, ti temperatura jote si pas statistikave është normale. Po, se e kompenso një ratjetër. Po, bra, pra, kjo është statistika. Po, Shaj statistikat në kone Berishës dhe bëj statistikat dhe me një orante në këtë kohë. Një stati thot, janë punsuar ponsuar 80.000, sigurimet që qërore thonë ka minus 20.000. Dhe thonë, në ajde gjerë tani se kush po gënjen më shumë dhe pse po gënjen më shumë. Tani qa është kjo e punësimit? Kjo është ajo që unë para kur dolin atë të 300.000 që thash, se ma atë mëndjen ti me presha i tani, thash që 300.000 është një gënjeshtre madhe, se një milion premtoj Berlusconi dhe zbërit do të asë 200.000. 3 milion premtoj Obama dhe zbrit do të atë 700 mi. këta do bëni sa gjusë Amerikës. Dhe shë ishte një gënjeshtër dhe thashtë, vetë me një që mund të bëjnë realisht, është kjo, të legalizojnë ata që bëjnë punë të zezë. Dhe dhe gjusë ekonomisë ishen të zezë, dhe 300.000 mund të bëheshen, dhe do bëhenë 300.000. mi. Problemi shtu, do shtojnë shumë njerës në listën e kontributeve, po ata marina 250 mi lek, edhe paguen na 20 lek, 30 lek sigurime, dhe nuk do shtojt gjë në, në, në fund. Ta do shtojt numëri këtyre, do të thonë që e mbajtën premtimin, që në fakt është një gjenjeshtë, dhe në fund nuk do kemi gjëntavë, do në prakëshu do ndodhi. Ani, unë, qa kërkoj unë, do të shqit, qdo ti, nga doleti, ti, që shqit. Unë uh. po kërkoj një qeverisje pak më të qetë, pak më, uh, jo për qarëse të popullit, pak jo më i rrituse. Uh. Kjo, kjo nuk e përja shtonë zbatimin e ligjit, pa ti ligjin mund të zbatosh e pa bërtitur, apo jo. Ja. Êshtë e njëta gjë, mund të zbatosh ligjin pa, pa kërcenuar, pa dhunuar pa dëntuar në të një të nko edhe interesat realit të qytetarve. Dhe do të thotë për shumën që vetëm në këto 4-5 ditë kam vdekur disa njerës duke lidhë dritat? Po mm -hmm. dikush e mbanë në përgjigje, në... në, në a vishën 4 vetë në 21 anarë? A vazhdojmë të themi 21 anarë, 21 20... anarë? Po 4 vetë të vdhe këto ditë nga dritat i mbanë njeri në ndërgjegje? Se unë për shumën në ndërgjegje në time nuk i mbaj dotë. Nuk kam aqë fuqi, aqë energjisa të mbaj këto njerës, i kina jetat e lënë fmit rrugve, kotë sepse shteti nuk është në gjëndje të ofroj. A ishte vetë kryoj ministri që tha, në asë një mënyrë, tha, nuk do t'i lejojmë kamata, tha. Në asë një mënyrë, tha, në parlament. U talë dhe me pandeli majkon, që ka qënda i kryoj ministrë në anë e Pas 10 ditësh, tha, do t'i e me kushta që paguaj gjusmën e kamat, po që kamat, këtu ka pasur një abuzim kolosal nga punojësit e energjisë elektrike. I vinin shifrat si të donin, dhe tani njërëzit të detyruar të paguajnë këtë. Tani duhet kjetë pak mirë kuptim në kuptimin e kësaj që qeverisja, sidomos e të majtës, të tjetë një qeverisja me fëtyr humane. Pra, zbatimi i ligjit, po jo zbatimi i të i ligjit, ose i arogant i ligjit. Pra, një zbatim i ligjit, një edukim për mes ligjit, ose një nevoj për të kryuar standartet të reja. Po standartet nuk kryojnë brënda e, dhë, e, situash me urdhër të peshkot, ose shtypë sustën dhe ndodhë. Për njërë, një, mirë. Një. Elion, do mjafësh mirë guptimin për një herë tjetër për më shumë ko dhe oh. për më shumë oponens. Herë tjetër nuk do të jo, të vetëm që të... Nuk është puna a... për oponens. edip jo, se i them... Do, i them... do të të dikët tjetër që të këtë meret me ty, do me thëmë. Më lërë, lër, bëjmë... lër këtë duar se... Edhe kjo qeverisje, si ajo qeverisje ka qef të bëj monologje, nuk ka qef të bëj debat. Pra ka qef thot gjërat ajo si që ajo, po s'ka qef të digjoj palën tjetër. Nëse ti e kundrështon damkosër si armik, unë jam armik fare, biles, nëse i them këto gjërat mira, i them që të jetë si akoma. Absolutisht. Se mund të ndodhi që të të bjeri fare qeverisja, se që ka ndodhur në shumë vëndet botës. Ranë greqi, ranë kudo. Betemi në një anex arti, mes librit dhe pikturës, apo jo, me zotin Thanas Medi, i cili me botimin e ti, ka marqëmimin e math E, e 14. 2013. 2013 pikrish me botimin fjale e fundit e Sokrat Bubës, do të përcjelim edhe në e, ekran gjatë bisedës, jemi dhe me? Dhe zotin Martin Cubi, i cili Biktor. është Miftar Cubi, <laughs> dhe, dhe do të flasim pra për një ekspozit pak të veçant, Gerti, sepse është piktor, është profesor pikture në shkollë, në liternë artistik, por në të ras do të kemi një galeri e tipit ndryshe, sepse kjo galeri ka përbërje pra guriçkat e vogla, të cilët janë guriçkat të mbledhura në tek në breg të detit. Okej, okay, mirë. Kemi kohën, Zoti Thanas, që arëndodhë me këtë qmim të vlerësuar për jush, të, të marë për jush dhe të vlerësuar nga një juri e Ministrisë Kulturës, një satisfakcion, por edhe një do me thënje, këtë qmim. Për që e mështuat me fillim, mu -hmm. jam fitu si qmimi të madhen nga Ministrisë Kulturës, si romani më i mirë për vitë 2013, me fjallën fundi Sokrat Bubës. Në sem të drejti nuk e prisja e këtë qëmim, me gjithë se shkruaj për të fituar qëmim edhe për të bërë një letërsi të mirë. Dhe kjo vjen më të epër nga që i kam qenë një një distansë kohë të gjatë i shkëputur nga botimi, jori nga letërsia, do më thënë kam shkruar vazhdimisht letërsi, kam lezuar vazhdimisht letërsi që qarkullon dhe duke të zgjedur më të mirën e të, Po për vetë të kushtet të redethanat, duke qenë mërgjimtar emigrant në Greqi për 20 vjetësh, mm -hmm. edhe kontaktet me shtypin, me televizorin, ka qenë të kufizuar, kuptojt. Filëmish ka mbëtuar, dhe më dhe më të me letësi, e, i kjojt, a një që është i dhenë pas letësi dhe i zonë atë të qenë dhe fimeri, vetëm nga ta mund të presësh që nese të dalin kryjusë. Kjo ka ndodhë dhe me mua që në të djetë qare, kisha një uri të pashteshen për të rezuar letërsi artistike, kjo duk fillimisht me të shmimet që jipin, do më dhe me to miku i vogri libri që i jipin në shkollet të djetë qare të se kohë, duke akumuluar pastaj taj e në lezuar, a kjo më të të për më pas e linë do më zëshmërin për të kryuar dhe unë letërsi. Kështu fillu në gjinazë të botoj krimet e para, poezit të regime, Në vitet e djetë kisha një liber me novella dhe tregime në shpinë në, në fashën i si nuk e gjetë dritën e botimit, jo për vlerat të sësike, për, për vlera ideore se shqyë në të kohë, në kohën e kohën e literaturës, dhe më kështë e mbrapa me shënimin në zinë realitetin. Më pas kam punuar 5 vjet në sintar 5 vjetë në Gjirokaster, jam nga Gjirokaster, nga doksati i lëngjëris, kam kënaj si të thejmë këtë, mi se... Pasaj kemi me apje në kufive e me gruam në në Greki. Me një dhe thatë që nuk e prisni të qmim. Sigurisht. Si mas fjush pëse është vlerësuar nga juria? E vlerësuar sepse e meriton, një. <laughs> unë kisha bindje absolute se ki liber e shkruar shumë mirë. Por kisha gjitha të, uh, të rezervën time, se nuk besoja që këtë të lezon të dikush, që këtë të, të mërë uh, serozisht dikush. Ata që lezuar, njëzë e thjesht që unë njohë, tjerë, jo dhe vetë, profesin të thjesht, lasim uh, lezus të zakonshëm dhe lezus të mirë dhe që ka lezuar në tësit. Ata kanë qenë të befasuar, por befasimi për mua, unë e thashtë dhe ditën që mora qëmimin, është të pëse nga punë e mire e Ministrisë Kulturës këtu, edhe nga juria kompetente që vendosen që ta marë aji që meriton. sepse pëse ishe kryuaj një klimet tilë dhe ato zërat i dëgjua më pasit që shkyri nga doli fi që mori një qëmit të tilë, por se sa të mere me mua, për shumë, ose me këto do tjetë në vëndin tim, e para do të lezojnë libri. Dhe të mos mere me mua, të mere me letësin. Uh -huh. Me romanin që fitoj që mimin e madhë. Qërë të rritë në romani, zotit në Para se të të them që të rritë në duhet të shprejhë atë që unë kam vazhdua të shkruaj, të lezoj letësi të shkruaj, por jam vënuar të botoj, jo pëse se s'kisha mundësi si për të botuar e për të shkruar, po sepse duhet të që ajo letësi që unë do nëzire në publik, të kishte e unë duhet të isha fitu si një shmimi, unë duhet të isha shkymtari më i mirë, është andër që e kanë të gjithë, Chak. por duke të unë e kisha më seriozisht nga të gjithë, dhe e isha më kontrolus, ose më kërkuz dhe vetësime. Dhe besove se në këtu më me ndodalë kide, nëme, dy, kështu që u mora me romanin, oh. në 2011 dhe botova romanin e parë hi e malkuar, dhe ju pritë mirë, me gjithë se këtu humbasin dhe nuk drejtojnë ato... Nuk ka kritik të kualifikuar, do të them, që të vlerësoj këta ose e këtë vepër. Një jetë të u shkrua në disa shkrymë, u shkrua në shkrymë i goditur është i, i të ndjerit për i kri jërgoni, që është njëri njohu në fushër e letrave, ku me të dytën, fillova në shenjë, fitoj që mimin e madhë. Qa në drejtën romani? Tema i romani është mere me vlekët. Uh -huh. Vlekët janë një intimitet Më, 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 më nga më dinjëtozët në Balkan. Janë të shtëri në të gjitha vëndit të Balkanit. Në Shqipëri, po flasë kërësisht për vëlejt e Shqipërisë, kështu kjue. Shtëri nga Shqipëria e mesme, do më shtë të kjo po fësi. Janë dy degëzime. Një degëzime është që janë, kjojmë ne, kjojmë vëlejt të vëndit, janë rizuar këtu, jetojnë këtu prej 2000 vjetës, do janë, janë autokton, mm -hmm. dhe e të tjerët janë vlekë të malit, me të cire u mund mirën kryesisht në Liber, dhe janë ata shtegëtarë të cilët u vendosën më vonë, në vitet 50-60. Do me sa jetonin me blektori dhe shtegëtonin nga, nga jugu në, në, në malet e korqës. Oh. Filimisht në vitet 20-28 u bështetëzimi dhe u ngritë në shtatë blektori shtatë brigada blektorale, mi bazën e këti shtëzimit ju me bagtit ju amorën vlehën, lasin për kohën e dyrdaturës. Mi atë unë nuk meren shumë Aka, me dyrdaturën. A ka ndryshimi disë laci fatës vlehë? Ajo është janë... nuk ka kuptim, ajo nuk e gjiston, laci është të të përqesh Nuk është se e gjiston kjo reale është, e qatë të kjojnë vlehë. Laci është përse si të duke ti që fletë, e pas taj përqesh, është për të përqesh, nuk është sepse, sigurisht, është një, sigur, një kotë fare. Okay. E ketë përshkruar, Roman? Unë marë këtë e në këtë kohë, dhe ato, ato jetës shtegëtare, e këthejnë e letësi, nuk mirë këtu me histori, historie në ndijet, dhe a i që do të mësoj me te, prap, libe, dhe pra për libra dhe lezonë. Pra, unë marë një kasole, një të bimë, si që jetoni në ta njërez, kasole me kashis që në të kohë, dhe e këthejnë e letërsi në një një të vërtet, të zhoshëm dhe pëllot jetë, ku njëri u më të mësoj se që, që, që janë se cilësi kanë këta, që vetë kanë këta, nga vinë dhe nga nuk vinë. Pra, kjo është një linjë, normalisht. Po kjo nuk bëhet me fjatë kotë, po bëhet me praktikisht në përmjet dy linje që ndërthurën në roman. Të cilin ndryqojnë njëra tjetërën dhe kanë një objektiv të vetëm jetën e vlekve dhe për të i vequarë këta si etnitet të veçanë në Balkan. Dhe kjo është vlerësuar si qmim? Pa, sigurisht. Kjo histori? Po jo histori, e letërsia mbi këtë histori. Letërsia mbi këtë, e shkruar. Se një tjetër mund të shkruar histori. E që? Eshtë, pra, eshtë letërsia e shkruar, e veçanta e shkruar, dhe, dhe kam dëshirë të them, nga ta kjo u lezua, u befasuan për mënyrën të shkruarit, për mënirën e veçanta, e veçanta, nuk është vetën tema, që ta i thua këtu, Aha. eshtë mënirën të rëfirë. është një letërsia për shtetë. Oke, okay. falem deri, Thanas. Me, pra jemi, në... jemi tek Myftar Cubi, pra oh. do të flasim gjerëti për para, unë të dojë se të pyes ti Myftarin, se si ka mundur që tjetë që të përqafoj këtë gjinit. Inserti, lenë si të lutë e me kuptoj, sa të vazhdojmë, dhe në fund fusim insertin. ¡Gracias! Če ljudje mešču te moj na naime, če podomam mara malošume moj moina naime, nju se psikac ljudje mešču Fonda? <laughs> ja, pra, u këthy e gërti në basi ho dhe një vështri me pe pikturat atë punët që ka bërë... Pa, ta dhe gjova pa, pa kolonë zanë ore, një zagunisht e zjedhë thjerë pasere dhe... Unë për... kam shumë qef, Felina Dunin, e përshëndes aty ku është... Dhe? Dhe naturisht e, e, e bëm dhe prezentimin e miftar Cubit. Pra, zoti Cubi, ta shmoj që dhe të panë diçka nga punët të uaja. Shoh që një pjesë e mire tyre është ke shumë portrete. Ma dje dhe, dhe Gerti tha, mua tha do më portret? <laughs> Nëse më ndjenë, do të bëjë edhe atë. <laughs> <laughs> vërtet, Cubi, ashtë e vështirë. Do të vërtir... nuk do të bëjë. <laughs> jo, pëse, do shta mund t'ja janë Gerti. i gjikova. <laughs> do shta mund t'ja janë ndje. <laughs> Këtu e <pare> gjikova, po. <laughs> dhe pra flasim të jemi të këtë portreti, ashtë e vështirë për të bërë për, për, për cilë një portret, se vërtet, portretet e tua, direkt të vjenë personajji. Gjë që me shumë piktura a nuk ndodhë kjo gjë, apo jo? Ja? Të, të flasi edhe protagonisti, cili është si të ashtë autori kryesori atyre veprave që pamë. Po, zëtë. Po, fillë mirë desha t'ju falëndëroj për ftesën që mbot. Êshtë këna i si ajo. Edhe për ato që u bonë se betë, si me thonë që unë t'jem pjestar në këte emision, për gratë e dhomës të rektisë Amerikanët, cilat ka një ko përthuise 15 vjeçare që aderonë dhe bashortja ime. E cila është dhe menagjere? Ndërko që është dhe menagjere ja ime të mëftarit. Dhe ato kanë qenë vazhdimisht afrmeje, po thuj se në gjdo aktivitet, në gjdo mm -hmm. ekspozit, kërështë ishte ashtu si që erdhën tëftuara, bile me kërkesin e tyre që dorën të bërë një vizit në studion të time dhe unë ishe një nërknajësit e mija më të më që ato erdhën. Mm -hmm. Dhe besoj se e kaluam, e kaluam shumë mirë në atë studio. Por të kësër e tek portreti, Ne nga larbë që nuk, nuk e njohëjmë këtë profesionit, e mi si ka mundësi që të, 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 të mund të godas, të vi. Gjithë të gjithë portretet e tua janë shumë të sakta, dhe shoqë që ke bërë shumë portrete. futur këtu Zogun, mh? Zogun, mbretin mbredin. mbredin. Zog, pra ke një morje mërash? Ha? Po, po, nëse po? i përmen... Po, kemi nën Tereza. Ja, I përmen dhe unë, normalisht që në te ekspozitën e vitit 2012 për pavarsinë, jo se u dëtërova, po e kisha obligim dhe dëtërim që të bëja portretet e aty në patriotëve të mlej, e, duke filluar në rapari herë që është Sënërbej. me Skëndrebeun, që është Zana mm -hmm. edhe është heroj i vetëmi komtari joni, po edhe me Ismail Qemalin, me Amet Zogun, me Ista Boletinin, e dhe i këpër të të tjerë pasajtë cilët janë, unë kam e përkushtuar mjaftë, dhe më thanë, si në në Terezen, Papa, papa Vojtilën, Clintonin, Bill Clintonin, Bushin së fundi që në kam bërë për shefin tim, si edhe figurat të tjera, të cilat për qenë realist, nuk është të nga smojnë a shumë sa të krim të rije, mirë fillët, mm -hmm. atyre kompozime që pat dhe vetë, atyre grave dhe vajzave me ato kostumet populora apo të nudëve. Edhe nuda. Ja. Përse duhet parë kjo ekspozit, nëse mund të ajqojmë për të kjo? Po, normal atë ekspozite e në ardarsit për gjësi edhe njerëzit mbarë, në qofë se javlenë. Nëse kërëti profesional ka për shumë, në këtu desha dhja. Sepse është unik. Po, ta... Nund... Është. Dhjemi zateri, Shiko, të dhjemi zë kur e të Ajo të që, të tjera të gjerë tjë? Ajo që me mbanë mua, është veçantia aty në punë vetë mija. Pra, gjithë artisët kërkojnë që të kërë një kod vetë, një qërë si me thamë, që e habë të majtë në asaj shpije. Kjartë. Pra, në fushën e artit, gjithë luftojnë, bile, kudo ka stilin në vetë, si thonë asaj, ja, mënyrën e vetë. Pra, si nga letërsia, si foli kërë zë të rritë, e uroj për atë shumim që ka marrë. Po ku do, dhe si do mos në fushën në artje të kjo që nuk ka se si duke të tjetri, nuk ka se si nëzirë në pah vlerat e veta, në qofë se nuk ka veçantësin në krim të arinë e ti. Kjo është i sërëja. Por pra ma e marrë mozaikun dhe, e trajtoni vetëm ju? Të mënyrë të mozaikut, pra me këto me gurë natural që unë imbleth, brenda dhe jashtë vendit në bregdetit dhe të lumit, e, unë nuk i trajtoj asë me thyrje asë në ngjyrë pra ashtu si që gjej ashtu edhe përnoj. Pra, pra nuk është një mënyrë e veçantë. Është një mënyrë e veçantë ë punuari gjë për cilën atë. Atë e gëzoj e, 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 e kam vetëm unë. Nuk punon askush tjetër. Duke duke qen guri dhe ajo ai ai gur natyra të falë shumë pak shanse për të zgjedhur ngjyrën sepse gjithmonë bëjmë raportin me pikturën. Juve jeni piktore. Sigurisht. Dhe piktura flot tek Pra, guri nuk të ofron shumë në gjyrë. Nuk je i reduktuar në këtë pjesë në tretimin e portretit përso, të pejsajin nuk e kam paras njëherë të kjo apo jo. është portretit dhe nuk duja, dhe femra, dhe bukuria femërore. Të më bërë dhe pejsajin, shiko, pikrisht të është veçantia e guri. Tek në gjyra, të guri që je, je nuk, i limituar. Nuk e, e lakmoj shumë gjyren në kuptimin e mirë të fjales, sepse në fundë funit ato në pamjet parë duken të thjeshta dhe në gjuhën e artit, kemi një fjalë neve që themi thjeshtësia dhe në perfeksion është mërgulluri. Mm -hmm. Edhe unë më ato gurë, më ato pak nuansa që ka, dhe më thonë, kërësisht e bardha gria e erta për të më stanë dhe mm -hmm. zezë fare. Pa, kësa, Por kam gjithë edhe po, ato mm -hmm. në bërgdetet e vendeve tjera, fëqinje me fjalli, kam gjithë dhe ato. Edhe mua më këna që në ndjej vetën jashtë mirë më ato. Kur arri për shamo që të kap një portret, një figur të shquar, që tjetë karakter, të ketë botën e vetë, të ketë adhë interpretimi, pëse jo nga anë e imë, ajë sa më lejot, si që kemi ne, në fushën në e artit. Dhe pasaj shpërtimi është e, e pjesa Zotit tjetër. Zotit Subin, di e me... më mirë tek portreti, apo tek nudoja, shopë, se aty kështë shumë nudo. Unë di e mirë tek të dyja, edhe tek portreti, edhe tek nudot. Nuk kam se si, sepse ato, të, nuk kam se si të di e sepse ato që të dyja mm -hmm. e mbajnë njëra tjetërën. Por, kur bëj një portret fjala vjen me ato kostumet popullore pothuajse të gjitha krahinave të mm -hmm. vendit ton është një kënaqësi kur bëj qoftë atë ë zadrimorën, qoftë atë dropullitën që i kaloj domethënë kështu dhe, dhe pastaj sigurisht ka pjesën e emocionit vet. Por emocionet më të mëdha pastaj është kur shpërthen aty me ato vajza e bukura që zhvishën kjo... Që... Ok, me premtimin e, i dashur... Do portreti. të mi që erës tjetër me dy portrete do të, do të flasim më... Më, më, më konkretisht. Do, më, më konkretisht. Në apër premtim, okay, në dy Sigurisht, po sigurish, Unë të falenderoj shumë. Të, të, dhe dhe me mirë kuptimin e po, sepse edhe reklamat, po erës tjetër e desha këtë premtim që të flasim më gjatë. Për mdejt, me kënesi du të Ishte kënesimi. Dhe... Në këtë piesë të fundi që zakonisht është pjesa e sportit, kemi e të lina dy Uhum. Gjelmosha të rinjë, shumë të rinjë, dhe me një, janë kampion të një sporti që që kickbox, nuk janë dëveshur, vind të veshur sepse vindë të tilë, janë dy lezer, Bruce dhe Steven Jakupi, unë i kam këtu, uh, kanë një baba shumë pasionant dhe që i qëndronë afer gjatë gjithë kosë, unë e përshëndes, por uh, përshëndetja është konë këtyre në rathë parë në aspektin e E morive të medaljeve që këto t'i thonë, dhe që është një qanë të madhe atje, po t'a s'jelë këtu i bjeti e shtë gjitha gjërat këtu, lënë <laughs> s'klutëm edhe me, me ilustrimin e pamjeve që mund t'i keshë Bruce? Yes. Mos nga trujme mërë? Oh, po, Bruce, Bruce. Dhe Steveni? Steven e Wolf. Oke, okay. okay, mirë, qërë ndodhë, uh, prezentimi juaj normalisht dhe cilat janë arritjet më të fundit që keni marë? Arritjet tona më të fundit... Uh... Janë pak nga Vlora i e, e korqës. I e shkon tipik sporti që luajnë. Ok, po, po brus. Po, po. <laughs> <laughs> Rritje tona të fund janë në kickbox, që më dhe u bë, u bë kampionati i komtar, të djenë që shkoj, në, ku në ndeshëm në, në peshen minus 63 kile, ku vlajnë doli kampion. Në që dollëm të dy në finale, uh -huh. por vlajnë doli kampion. Ti vla, doli kampion. <laughs> Mirë, po. <laughs> bërë, dhe unë bërë tre ndeshje, Në kishte kampionati ishte një kishte një si duhet kishte shumë të fort. Ë uh, vllai u uh, ndeshi, u ndesh dy herë dhe kështu do në finale bashkë. Se është kjo tendenca e djemëve të rinj për të marrë me sporte të rënda të vështira. kickboksi në Mosgabo është një sport që gjuhet edhe me këmbë edhe me edhe me edhe grushtohet boks. Se është kjo mania, ndoshta të tregon më më burror në krahasim me me tenisin apo nuk e di me, me... <coughs> Po, me futbolin. Edhe kjo është të regu më buroror, po është, është kombinuar edhe me boksin, edhe me taekwondon, mm -hmm. karaten, të, të tjera. Stërviteni bashkë këtë dy? Po, në stërviteni bashkë në palester, bëjmë sparing bashkë. Që është sparing? Sparing është një si tip ndeshje vogël, ndeshje jo se qëllohemi fort, po thjesht me pikë. E kuptoj, ju ka rastisur në njerë që në për kompeticionet të ndryshme të dilni të dy, të ndeshëni me njëri të tërim për të marrë njëri nga ju të dy titullin e ati kompeticioni? Në spara jemi ndeshur të dy bashk, por jemi në, në vidin që kaloj në kampionatin din të kickboxit, kickboksit, bëmi si tip shfaqe dhe vlajmë ngridi dorën më. Se gjodhe të brusë kickboksim? Në fillim, karatena, jo, në fillim, në fillim, në fillim, në futbol ose basketbol, ove e fustë në bërë, Në fillim, në në fillim tona, nisi që në një film, në Bruce Lee. Bruce Lee, si oh, kur të dhja. Në Bruce Lee, <coughs> uh, që më në sportet e ti që bërë në kung fu, ja, më pas i tham babi, ishim 6 vjeq, i tham babi të, të na qonte në sportin e, e karates, dhe thonë së 6 vjeqe, dhe në moshën 10 vjeq kemi bërë karate, më pas erdhëm në Tiranë, Uh, për 2 vjetë u shkëputëm në karateja. Në moshën 12 vjeqare e njësëm sportin e taikondos, me mjë ardianca ushi, Nardian uh, ku dollëm, uh, ku kemi ma, ku kemi ma shumë medalje e ari, uh, uh, kemi dalë kampion komtar, pa? Europe dhe vlajmë ka ndalë kampion bote, si dhe unë ka ndalë në kampion bote në Taekwondo. Në Taekwondo? Po. Sa të ardhme ka kjo boks në Shqipëri? Sipse është një boks në... është një boks në fillimet e veta, e shikoni me një të ardhme në Shqipëra, po mendoni që në një të ardhme ove do jeni jashtë, në të ku luet më njërë ky boks? Se jo, kjo boks mund të ketë të ardhme në Shqipëri, po kjo boks ishë në fillimet e ti në Shqipëri. Në rangët botërore është shumë i verapur, dhe shpresojmë që të shkojmë jashtë e ditë këtu s'ka të ardhe. Pra juve së punoni luftoni që në një të ardhme të përfajconi në gjyrat e një flamurit tjetër? Jo, jo. në gjyrat e flamurit tonë. Në gjyrat e flamurit tonë. Si për shumë mullë, po, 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 për shumë mullë, mi e shtërion Gjavi Bajrami, është tërvitur një aponi, po ka bërë ndeshje, ka bërë ndeshje me, me flamurin, ka përfajsuar Shqiprin, me flamurin Shqiptarë. Pra është këtë drejtë që ti të, të, të marrë shpjesë në një kompetion botëror me, me flamurin komptar pa diskutim në rrasën që vë thatë. Po, po. Më uh gjitha -huh. uh -huh. të duhet ta, po bëj një pyët jo, pse duhet ta ndjekin fmit e tjerë këtë sport? Ose shokët e juaj e tjerë, pse duhet të jafrojnë këtë sporti? Për shumë, ose dikush mund të thotë orë është i rëndë, vritesh, për plasesh, më të për... Më të për kickboxing nisë nga, nga sportet më të më të vogla, si për shumë më të që më është vetë me pikë, si karate e vetë me pikë, më sonë në shtrimet, njëse që nga taekwondoj dhe karate dhe më pas vjen të sport i rëndë i kickboxit. Kickboxit, po. Kickboxit nuk është është një sport i rëndë, si mund të gjohë se një sport i dhunshëm, është një sport që të që jep edukatë, është një sport shumë i bukur për mua, nuk e di se çfarë mendojnë të tjerë, por për mua është një sport jashtëzakonshëm. E... Çfarë thot nëna juaj kur ju shikon të ndesheni, sepse është një sport që nënat nuk e përjetojnë aq mirë të shohësh djalin që goditet, grushtohet, shkelmohet aty, ëh? Nëna jo mezi pret na shikoi që ndeshim. interesante. Si? Po, një në në heroina të redhë. Me gjitha të, të me gjitha të, po, edhe një familje pasionuar dhe babaj që ju më bështet gjithë gjithë kohës. Po, po, po falenderojnë shumë shum babaj se qenna... familja jo në kam bështetu gjithë më uh, në gjithë më uh, në gjithë më që kemi shuar. Steven, që ndodh uh, në ndodhë konkretisht nëse më banë më në pakten moria medaljeve shte ka uh, qanda që uh, ka shumë medalje, po konkretisht, qanta. konkretisht uh, në aspektin ndërkomtar, në botë, që keni arritë, tha pak brusi, por... Në të edhe... fillëm që në karate janë në në karate kam i dalë kampion e Europe, si unë dhe vlaj në Frankfurt. Në Taekwondo kanë dalë kampion e Europe, në Europe që u zhvillua në Kroaci dhe brusi në kampion. Në, dhe në Itali, në Pisa, kanë dalë kampion në bote. Vlaj në kampion për shkak të gjendjes, gjendjes tine, gripale. Jeni hasur në, në jërë në finale, apo nuk jullë bëvajnë për finale? Në finale... Kemi dalë, po, unë në ngërdore në vlajt ose ajë mua, nuk është se jemi ndeshë. Ndesh. Ka tolerancë familjare. Zetet medalja në familja. Absolutisht, ku <laughs> ka më bukur. Me gjithë në dhe që nuk i afrojt kushtë, se është për t'i patur frikë. Se? Jo, për njëtë një e përdiqme, kuptohet, dhe më thënë të sistemojnë shpejtë. <laughs> <laughs> po, Bruce. <laughs> uh, jo, se s'pa nuk para bëjmë konflikte me njerëzit. Po, joh, mor, jo, <laughs> jo, kjo nuk është në dyshim. Me thash në aspektin uh. e batutës që me, me dy lëvizje dhe mbaron një pun, Po, <laughs> se jo. <laughs> <laughs> <Ha? laughs> në qëfë se nga sëllmojmë edhe ne në të njëjtë në përgjitë të tjetë. <laughs> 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 <hë> ja, duke dhe dhe deli të mamë i, i, i një guzimi dhe karakterit fort vlonjat, Apo jo, me vejzë. Po mërë djallë. <laughs> Steven, që do të konkretisht ju sërvitemi me, me mjeshtrin Bajrami? Po, me Gjavit Bajrami. Dhe cilat e në aktivitetet në, në VMC? Në VMC mund të zhvilloj një kampionat komtar. Mund të zhvilloj, uh, mund okay. të zhvilloj uh, dy ditë rjesht, do bet dy ditë rjesht. Uh, do ketë uh, shumë sportistë të interesuar për të bërë po, pjesmarës të këti kampionati. Dhe në datën 30 pril, dhe në 4 mars, jo 4 maj. maj më falë, 4 maj do zhvillot në kampionati <coughs> botror në, në, në Portugali, në Federat Niska. Po, në Federat Niska, që është Federata që organizon eventet tila. Po. Uh, Bruce, uh, me Bruce. gjitha të, me ndoni që ka rival në Shqipëri që mund të mundin? Dhe më thënë, është sport, kiksi, kikboksi, boksi, kik nuk i djetë asë njera, e sport është, më guptonë. Në qofë se unë bëjmë stërvitje, kundështarë im që mund të ndeshë, mund, mund të bëja konë në shumë stërvitje, se mua edhe mund të më mund mundi. Interesoni para prakisht, në momentin që keni një ndeshje, për kundështarën, sa stërvitje ka bërë, sa jaftër, sa medalje ka marë, po, si sh... ka dalë në kompeticione. Po, është e vërtet, mund të shikojmë, pa para se ndeshje me kundështarën tim, shikojmë ndeshjet, qëfar teknike ka i, qëfar levizjesh, edhe në studioj ato goditje. Konë që mjeshtri, zakonisht, kur mëson një një person, i mëson të gjitha stilet dhe pozicionet që duhet të të ndeshet, përveç njërit që e mba gjithmonë për vete. Ja ka të reguar mjeshtri u e barami të gjitha teknikat e duhura, apo me se ka akoma më shumë për të mësuar? Uh, ne jemi akoma uh, në fillim të sportit dhe kickboxit, kemi rreth një vit, një vit e gjysë, Por, besoj se ka koma më shumë në vizje që Gjavit Bajrami do të i regojnë. Po në internet, sa shikoni uh, të ndryshme uh, që bëhen në lidhje me sportin të uaj? Jeni kohërën të temato që fa ndodhë në për botë? Po, është e vërtër. Shikojnë ndeshjet e, e kampionëve të të botës, që ndeshjet në uh, podium e botërore. I shikojnë që farë teknika është kanë ata si janë kundështarët, që farë teknika është uh, studionë kundështarët, të, të uh, më falë, me në paralel me këtë, kam përshtypjen që është dhe pjesa e arsimit. Po, në shkollën në studion. Në shumë e rëndësishme. Po, në studion në shkollën Petronin i Luaj Rasi, jemi aktualisht jemi në vitin e vitine, në vitë dytë, në shkollë të mesme. Sh, e, klasa që nga e mbrojtur, dhe me thënë. <laughs> në shumë e thjeshtë, dhe me thënë, <laughs> në e mbrojtur dhe nuk afrohet njëri, dhe me thënë, për asin gjë. <laughs> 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 Sidomos, kur shkojmë në për enve, envenimente këtu në Tiranë që bëjmë Ndërkomtare. Po, ndërkombëtare, komtare. Komtare, po. Po, komtare. Ëh, uh, mësuesja si jon ku dhe klasa jon na vin të na shikojnë në ndeshje. Ka mbështetje Po, dhe mësuesja. Po, edhe mësuesja ku destare. Ju falenderoj shumë. Ëh? Është mbështetje e madhe. mbështetje e madhe. Është shumë mbështetje e madhe. Me jetë Steven, fakto që unë insistoj përpara se të pyesë edhe Elina, fakto që nuk di sa ju del koha, po personalisht unë kur jam marrë dikur me këtë profesion që bëjt tani prej shumë vitesh, kam që duar, pa kam, jam, kam lën pak mazdore pjesën e arsimit tjallë. Bon, okay, po nuk janë të gjithë se ty gjerë? A, të mirë, oke, okay, <laughs> dhe akord e dhja që nuk do të ali e këtë pa e thëndë, me thëmë po të gjithë, <laughs> postimën. Në në mësime ule mira thë një orë, një orë e gjusë. Mirë që, me sakë. Një orë, një orë e gjusë, <laughs> maksimum i dy orë. Janë të vëmëndë më që në do të të kanë po, ka pak nevojë ja, për të E kemi dhe vëmëndë janë në mësim, më po pjesë më të madhe ja kalohëm i sportin. Ardhme ajo në që të themu, ardhme ajo në sporti. Es, deri në cilën mosh mund të ndesheni? Dume thënë kësport, deri në cilën mosh e le jo ndeshjen dhe marjen me të? Ka sportistë që ndeshen akoma dhe në moshën 20 vjeqare, që janë 20 vjeq, por ne besoj deri në moshën 30-35 vjeqare. Ju ka bërë pak përshqypje dhe pse jenit vejgjel edhe pse ju takon ndoshta ju Ju ka bërë pak përshqypje këto njari dhe fundit për peshngritjes? sportet të rënda që, që edhe që të pashë sportistët a ato hedhin poshtë. Po, si, si e përjetoni sportistë në gjarje kur i rezultohet që është ka dalë me dopi? Po, në këtë sport meren masa, jo masa anti-doping, meren proteina për rritin e rezistencës, për rritin e rezistencës, Po duhet të bëj shumë stërvitje për këtë sport, po për peshngritjen nuk kam çfarë të them se nuk si e provoj ndonjë absolutisht. Jo ende po, si bjet ja provoj. Po vjen shumë keq për ata sportistë. Po, si... Me gjithë ato e thjesht si për, si e përjeton, natyrisht sportisti si e përjeton nga po pet, nga pon, bjen, nga nga shkon në pjesë në një pjesë tjetër. Po na vjen shumë keq për ata sportistë që kishte marr doping. Aha. Ose që ka rezultuar, se përsa ata e kundështojnë, por ka që. rezultuar që ata e ka, ka rezultuar përdorur. për dopin. Stano Zolol ishte? Stano Zolol, e sakt. Me gjitha të faktës që ju në pritje, edhe me ndime e profesor Gjavit Bajrami që në pritje të një, një skalet, të një shtimit medaljeve për ta vazhduar për ta mbushur qandën, që ndronë në fund. <laughs> Shikoni futbol, brus? Ti fos bo. me vlorën? Me flamurtarin. Bo, bo, uh, uh, Steven? Flamurtari. Me flamurtarin. Luan me partizanin, sot. Me vëndit parë. Nësën fitoj? Do fitoj, do fitoj do fitoj. Do fitoj? Shpresoj më shpak, më me këmë në tokët, je më tifos duke shë. Ti pak të mërë më shumë nga, nga, nga babaj. Po, po. Ha? Po. <laughs> Mirë, Bruce, falem derit. Falem deri, Stion, falem derit. Falem derit, eh, Suksese të më tejshme në një karierë të një sporti pak të një orë, po që ndoshta edhe me sensibilizim të studiove tjera do të bëjt një orë, falje dhe arritjeve dhe medaljeve tuaja do të kemi mundësi edhe herë të tjera, sepse jam i bindur që medalje të uaj nuk do mëngojnë. E të lina, ne do të na Shemite. duhet të mbyllim, e mbyllim me këta dy djemë të rinjë që e, respektuan dhe erdhën këtu, për një sport që të unë të garantoj që nuk e një skur, regjizori po e mendon, glendi e di në disa lëvizje, po nuk e një skur. <laughs> po nuk ditë që të të themë. Je, je bonë për ta nisur, kjo është ideja. Ti <laughs> edhe unë bashkë, apo asë njerë së shkë. Mirë, bon, tu, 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 tu do të ambyllim, këtu kemi përfunduar, si të ndëruar, ju do të vazhdoni që ndëroni me Transmetimet në vijim, edicionet informative në Radio Televizion Ura por jo vetëm, e, do të takojmë i bashkë nesër? Nesë do t'jemi për në orën 8 dhejë në orën një me të tjerë tëftuar dhe tjera tematika. Për sot, ditër e weekend për këtu, falem që në ndoqë. Miru